nisur kështu një tjetër mbrëmje e sonte do të jetë një mbrëmje vërtet kampionësh, por kampionësh brenda shtëpisë. Ata të cilët kanë ardhur më njëherë nga Gjermania për të ndarë eksperiencën e tyre këtu në studion ton. Për ta përjetuar edhe një herë atë ëndër që përpaksa nuk u bë realitet. Por përpara, unë si gjithnjë, përshëndes kampionët e mi, Kola Gjia, mi mbrojtë, mirë se erdhët, Zenela, mi mbrojtë, mirë se erdhët. Me vones Zenela sot, me vones. Yes, kishte trafik. Kaçi, mi mbrojtë, mirë se erdhët. Të ftuarit special, kam shumë kënaqësi që ka ardhur një prej lojtarëve më të dashur, ai i cili ka qenë gjithnjë pran tifozëve dhe ne jemi pran tij, Elcejt Hysaj, mi mbrojtë, mirë se erdhët. E shini çfarë bën publiku për ty. Falënderit gjithë. Duart të titje e mëse të merituara, tifozëria është gjithë një zjarë për ty, Hysaj. Tifozëria është e vetë mja noshta që i mërë vërtet. Janë zjarë si në stadiume dhe si jashtë stadiume, unë e kam gjithë dhe tifozërin jashtë kur u ktheva nga Gjermania. Dhe besoj që si së thonë dhe gjithë, tifozëria jonë është me notën 10 plus. Perfekt, 10 me yllë. Alban Gjihani, Alban mi mbrëma. Po qërëm në këmë të përshëndesin qikë se më në fundu të akuam, da njëse gjelëm shumë distancë me korespondencë. Alban, më të rego pak, a u shplodhe njëherë? Paske dash eliminim në komptarës ti, shqy që erdhe. Jo, më jo, ty të doja shumë, komptarët vazhdojnë të sa më gjatë, ty të doja. Po, u me komptarën do isha, sës. Por kishim vendin, e kishim violën, për lëri këto ti. E pare punës e tisa kjo njërë, si vjen duar bosh, katë me ditë Gjermani vje Robi duar bosh? Kjarë të duar bosh, vërtet? Alban, kjarë të duar bosh? Vrejtje me vënd, po mund t'ja u shpjegoj gjatë emisionit, anë, këto ishim mundësit. Nuk so lasë gjë? Ja, është tipike kjo, spa tako në aeroport. Edhe një kriko që më dhanë, me lashat, nuk e mirja do, se s'lejo është në gjëtë. Spa tako në aeroport. Kjo është të meshme. Viola Spiro, mi mbrojtë, mirë se erdhët. Viola nga ka shqyruar për gjatë gjithë eksperiencës së kombëtare son. Viola tani e pak më relaksuar. Do të thoja e pak më pa emocione. Nuk i kemi ato emocionet për të dhënë për ditë sfidat apo analizat edhe të ftuar lidhje direkte këto. Është një kampionat i bukur, pritet kënë ndeshje të veçanta, por iku ëmbëlsira për ne. Ka iku emocioni. Viola Lito, që unë të kam përgëzuar dhe nuk reshë se përgëzuari Violën për gjithë punën e madhe dhe të falosme që ka bërë. Për mua, befasi dhe surprizë dhe këti kampionati ka qenë Viola. Viola, mi mbrëma. Shumë faleminderit. Edhe ti ke qenë fantastike, si që ta kam thënë. Dhe gjithë ekipi në fakt për që nga keni mbështetur, nga keni suportuar nga një distancë pak e largët, por shumë faleminderit. Dhe mi mbrëma. Mi mbrëma. Kënaj si t'jem këtu. Gjell të faj. Gjellëti, ti isha atje me një mision special. Por, imbaje gjitha sekretet për vete, pëse si ndaje edhe me ne këtu? Më thënë këtu, e disi e jepje tje, e njësje fillimin dhe tak aty e ndalje. Sa do të vazhdojnë dhe fjallia, nuk e di pëse imbaje ato sekretet. Më shumë i deshe qunat se që na deshe ne. Kjo është në vërtejnë, në faktë, unë duke qenë që kam luajtur futbol gati 16 vjetë edhe e kam vështirë të ndaj pjesën që e shoh si gazetar me pjesën si futbolist. Në shumë raste, mendoj si djem të kombëtarës, nuk mendoj si gazetar. Edhe kur duhet t'i ngasmoj, nuk ngasmoj dot, sepse dal nga krahu tjetër. Edhe vërtet, duke qëndruar aty me ta, edhe pse Silvina e bëndet vështirë që të qëndronim shumë ko, gjithmonë anë monitorë onte, por duke qëndruar me djemët, me një pjesë mirë, kemi edhe misi, u bëra, i përjetoja gjithë emocionet e tyre, edhe ku ishin pozitive dhe ku ishin negative, jetoja bashkë me ta dhe kjo ishte një nga eksperiencët më të bukura që kam provuar në gjithë jetën time, i vetëm karierë, por në gjithë jetën time, sepse unë kam provuar një Europian nga pranë, kam provuar Maqedoninë e Veriut në 2021, kam qenë me Albanin, madje në lidhje në distancë, dhe përjetova kënaqësinë një Europiani si organizohet. Por ti jesh aty me Shqipërinë, me kombëtarën tënde, është krejtësisht tjetër gjë, është jashtëzakonshme. Do të flasim gjëre gjatë, por unë tani dua t'i kushtohem tërësisht Hysaj. Hysaj, ne kemi përgatitur një kronik, ti në këtë Europian ke përjetuar të gjitha emocionet e mundshme, si ato pozitive dhe ato negative. Ndjekim njërë kronikën, rrugtimin tënd, dhe pastaj do të diskutojmë së bashku. Hysaj, lojtari i dytë me më shumë ndeshje në historinë e kombëtares. Hysaj, e pe kronikën. Besoj që të rierdhën edhe njerë të gjitha emocionet. Ma përshkruaj pak emocionin që të ka përcjellë ky Europian. Po, të ne që po shikoja videon, më dha prapë të emocionet që kem kalu dhe
Të përshkruaj, për mua ishte me të vërtet i çuditshëm, po edhe i shumë i bukur. Me të vërtet, u kënaqë shumë, vjen shumë keq që e mbyllëm pa një fitore, sepse e meritoshim për lojët që bëmë në lojën e dytë dhe lojën e tretë. Po, unë jam i kënaqën që unat ishin gjithë kënaqën me të vërtet, sepse në rarë një grupë shumë i fort. Ne ishim një nër thojzat më të sigurta që do dilëshim. Po gjithë shqiptarë dhe ne kishim atë besimin që do bëjmë në një mrekulli, do kaloshim grupin. Po kjo e futbolli, futbolli më ndryshojnë çdo gjë, siç ndodhi me mua, mund ndodhi me dikant tjetër. Mund ndryshojnë çdo sekond, një top i gabum një sekond, po. Mund të hin gol, mund të bash gol, mund të humbësh një gol, po gjithmonë unë kam një gjatë temë se si jam i qetë me të vërtetë, në sensu që nuk e kam problem, unë jam mësuar në karrierën time, kam 13 vjet që luaj. Dhe kam kaluar momente edhe qija dhe shumë bukura që ndoshta janë momente që duhet ti të jesh më i kujdesshëm kur je në ndërsinë e madhe, sepse por e do bish keq dhe shumë më keq se kurse duhet të çosh nga poshtë dhe të rritesh kadal kadal. Unë kështu kam bërë gjithë jetën time, kam arrit kadal kadal çdo shkallë e kam kaluar me vite, me mundje. Jam lodh për të arrit ku kam arrit dhe nuk besoj që një episod që mund ndodhin, edhe pse u bë tepër i madh, sepse më vërtet e kaloi te futbollit, nuk ishte më pjesë e futbollit, sepse kritikat besoj gjithë i kemi pranuar. Dhe unë jam një lojtar që kritikat i pranoj, sepse jam futbollist. Normale që nëse unë gaboj, është edhe e mirë që dikush të më tregojnë. Thonë, ke gabuar, edhe unë e pranoj kritikën e futbollit. Po kaloi tepër nga futbolli, doli jashtë futbollit. E vërtet u ekzagjerua. Kjo është e vërtetë. Po, u ekzagjerua pak si shumë. Unë do doja shumë që ta risillim edhe një herë atë moment. Nuk e di pse mua më dha përshtypje që ti doje të shmangje një goditje këndi. A ishte e vërtet kjo apo ishte një impresion i imi apo mendimi i parë në ato sekonda çfarë ishte? Atëherë e vërtetë. E di që nuk mund ta riprodhosh dot. Ose e vën videon, po. Unë direkt kam kthy kokën pas se mbrapa me pa u bën gol apo s'u bën gol. Kur pas që topi po kalote dhe po hynte në rjet, aty direkt thash, sigur do ishte kjo pjesa, shive, unë shikoj direkt topin. Po, e vërtet. Dhe direkt në atë moment u kam menuar direkt për godit, do ndodhi kështu, do thënë njerëzit kjo është mang. Po unë në atë moment ishte duke ecur para për ta bllokuar, se nuk e besoshte që do të gjunte me parën në barela. Dhe po provoshte që tikshe dhe ishte në atë momentin që ishte pak si ulun dhe në atë moment që çojon kokën po vjen topi. A është një instinkt tu me slow motion gjithkush mund të thonë që unë kam hek kokën ose e ka se duke sigur jam të hek kadal, po është një sekond, as një sekond, se është instinkt. Unë atë instinkt e kam bërë se kishe pas topin në moment funit dhe ula kokën, pastaj nuk ishe i orientum se ishte te porta apo ishte pak jashtë porte. Po nuk mundet që një episod i tillë që ndodh shumë shpesh në futboll. Në diskutim. Ka ndodhur dhe çekin mbrojtësi çeki që rshiti me topi poshtë kombëve, bën në minutë 96 gol. Edhe shumë tjerë, po çfarë të bëjmë? Ti marrim gjithë, ti vëjmë. Jo, për atë punë këtë janë kemi 7 autogola, deri tani janë bërë 7 plot. Po, kështu që po ka Marko, do ta kishim vrarë këtu në Shqipëri. Di Marko ishte një gabim, po edhe sumor absolutisht. I kam ndjekur mirë ata, absolutisht askush. Kështu që po kjo është problemi se nuk ka se as të marr me gabim, me Di Markon janë marrë me gabimin teknik. Po, po. Ka gabuar trajektorin. Ky është instinktiv. Ky është instinktiv. Po, problemi jam është se kanë kaluar tepër futbollit, janë marrë me shumë pësene tjera, me flokët e mija, me paracitjen te, me gjana që une, për shumë dhe vetë me gjatë që kam këtu, ashtë si fëmi të minë, kam gjallin 8 vjeqë, nuk përdojë shqyrë telefon, si apë telefonin, po një fëmi e më tishte në rritës sociale, nuk dhe ishte bukur. E vërtet, ka qenë e rënda dhe për familjarët e tu besoj. Po ajo ishte problemi maj malë, se nuk e, unë se kam problem. Unë thash, unë jam rritë, kam ba 6 vjetë Napoli, që besoj gjithë e dini se... Si shajnë ato. Napoli, momentet mira qia, gjithmonë janë tranë si tifoz. Po, unë vi për shtetin tem tu, që moshtë 16 vjeqe, kam ardhu 16, nuk 17 kam fillu, kam arrit e komtarja parë, bile së gjani, besoj e dinë që une, kam arrit njerë në skuadrë parë, pasaj më kanë qute u ishte një ishi, kam ikë dhe u të ishte një ishi pa problem, sepse ashtë normale që ti në komtarja du të me ba me shkallë, kur je gati e din vetë trajnerët edhe të marrin. Po. Edhe vjen keq që njerëzit mund menojnë që une vinë kumëtare noshta për kalu ditën, ose nuk e di si mund të kopten ato. Jo, kurishin nuk mendohet, po ishte një rrjet që kam përshtypjen u morë kështu për një energi. Po për një ditë u morë shumë ekstrem u morë. Po përse me ndohë të reagoja? Për familjen. Për shkak familjes? Për shkak familjes, unë familjen teme, ato janë pare që më kanë mbështetë dhe janë të Gjermani gjitha në eshet,
Pra në tërsta vite që mjekun, babë jem është një nërë fansat e mi malë parë, djale jem, gruja gjithë. Edhe jam shumë i qelë pra ato, po e shikoshe që kur prishin telefon me print e mi, ishin pak si të mërzitur, si e ti, më thoshin. Po ti e more një vendim për të mbyllur një herë mediat sociale, apo jo? Kjo është një gabim, se unë e kam mbyllur, rrjetet sociale kam mbyllur 15 ditë para se mi i kumëtare. Oke, atëherë është keq përdorur si informacion nga media tona. Edhe kjo. Ti ke qenë afër hysaj. E kam takuar Elsin edhe pasi u poshtë me Italinë. Edhe ka qenë shumë i qeshur, shumë, naturisht, shumë i disponueshëm dhe për të shkëmbyrë 2-3 biseda. Ajo që më erdhi keq dhe kam thënë çdo lidhje dhe në televizionin Klan, më erdhi shumë keq që Elsi tu desh të kërkon të ndjes për një veprim që është instiktiv. Pra nuk duhet një futbolist si kombëtar, si kompeticion kaq të madh, të jeti detyruar në rrjetet sociale të kërkojnë ndjes për diçka që nuk duhet kërkojnë ndjes. Një futbolist kur gabon nuk duhet kërkojnë ndjes, është diçka normale. Një futbolist gabon, për më tepër që ai Elsi nuk ishte një gabim fatal, një pasim kundërshtarit në këmbë që ndodh dhe mund të ndodh. Ne e pam futbollistin e Turqisë që në autogol me Portugalin, nuk u mor vesh me portierin, është autogol fatal. Ishte një gabim një për moment instinktiv që ndodh çdo lojtari, dhe të duhet një lojtari kombëtares brënda një Europiani, para një ndeshje me Kroacinë, shumë të rëndësishme, ti detyruar të bëj një fjalim gjatë në rrjetet sociale për të kërkuar ndjes, për diçka të tillë, unë e pash krejtësisht pa kuptim, sepse unë mendoj që kur lojtarët tanë janë atje, çfarë do që të ndodhë, detyra e gjithëve është të mbështesin. Edhe po gabuan se është e thjesht kritikosh, të kritikosh është gjë më e thjeshtë, të gjesh tek dikush një gabim është gjë më e thjeshtë. Kur ne kemi kombëtarën atje që mbledh në stadium 40.000 veta, mbledh në stadium një stadium 65.000 që ishte i Dortmundit, 20.000 shqiptar, një popull që ne nuk kemi 67 milionë, se 7 milionë i mbledh. E vërtet. Ne nuk kemi popull aq i madh. Dhe të pushtojmë rrugët, këtë e bëjnë vetëm lojtarët e kombëtarës dhe kombëtarë rajon. Edhe po diskutoja pak me Albanin kur ishim në Düsseldorf Alban Bash, thash, kush e bën këtë? Më gjë një element në jetë që bën këtë, që mbledh shqiptar nga gjithë bota, nga gjithë trevat, kishin ardhur shqiptar nga Australia dhe nga Amerika, të gjithë bashkë një vend që këndojnë për qafon. Edhe paguajnë për të ardhur, nuk i paguan kush. Nuk e bën as një fushë e jetës. E bën vetëm sporti dhe në këtë rast e bën futbolli. Kështu që kur kemi një futbollist tonin atje. Ja di çfarë Glendi? Kam përshtypjen në periudhën e Europianit ishte besoj situata më e gabuar për të provuar dhe për të vënë gishtin tek një lojtar. Ishte Elci, nuk ka rëndësi, mund të ishte Ismaili, mund të ishte Balliu, nuk ka rëndësi. Po që në mesin e një kampionati europian, që ai shumë e kemi ndërruar, ai gjithë ta tifozët që ai shumë kanë shpresuar për të arritur një sukses, kam përshtypjen e ishte momenti i gabuar për ta bërë një të tillë. E para që shpërqendron jo vetëm futbolistin një, po gjithë ambientin, sepse gjithë kombëtarë u prek. U prek jo vetëm kombëtarë, e lojtarët që ishin brenda, u prekën dhe pjesa e medias në një farë mënyre. Njeriu mund të gabojë, nuk po them që zgabon, për të marrë një shembull që Donnarumma ka lënë nam me gafa, dhe mund të akuzosh edhe Donnarumën se si e mori golin tek shtylla e parë nga Nedim Bajrami. Fare mirë mund ta bësh. Donnarumma ka qenë pjesë e sulmeve me Elcim të ndihmoi. Edhe në vazhdimsi, gafa pafund tek Parisi e tjera tjera. Por që të shkoj deri në këtë stat, këtë nuk e kisha pritur, realisht. Okej, një faqe mund ngacmoj gjithë secili ka të drejtën e vet. Unë dyshoj që edhe ata tifozët që e mirëpritën ishte një shenjë shumë e bukur pas ndeshjes. Kamerat e hoqën, po fillimi ishte, unë e kam komentuar, edhe pse pastaj kaluan të tifozët e tjerë. Kur Elci shkoi aty dhe u përqafua dhe mendoj që data tifoz nuk është që kanë qenë kundër apo besoj ishte një shenjë, ishte shenjë mbështetje. Por të shkoj Shqipëria aty, shembulli më i mirë është Liverpooli, Anfield Road. Asnjëherë skuadra nuk është vërshëlyer, asnjë lojtar i Liverpoolit nuk është vërshëlyer në shtëpi, edhe kur ka humbur, edhe kur vetëm kam mbrojtur dhe shpreha tyre është you'll never walk alone. Pra asnjëherë do të ecni vetëm. Dhe mendoj ka si ta mbaroj dhe mendoj që e njëjta gjë do ndodhte edhe me sepse ka veshur bluzën e kombëtares. Pra nuk është hysaj, po është një lojtar i kombëtares. Nuk ka lidhje emri, as nuk dua ta mbroj, po them në total si e shohun këtë si çështje. Që të merresh tani, unë mendoj që kjo humbet në grup, barazohet në grup dhe fitohet në grup. Të gjithë dhe që të thua që një ma humbi ndeshjen, apo... Alban. Po ta shohësh atë ulljen e kokës që ne transmituam. Shikoj me shpeci normale. Jo, e kam... Qiko. Dhe tani ajo është... Qiko, sa eksperiencë... Më pak se një sekundë shkon rjetë nga gotitja. Më falë, sa eksperiencë dhe sa edukat ka tifozëria jo? Nuk dua asta... Do më të si e shofë unë. Që kjo gjëja duhet ishe shmangur në mesin e kampionatit e Europian. Alban, të gjithë kemi... Kur ne ishim pas super ndeshje me Italinë dhe bëshim gati me Kroacinë që morëm i pikë. Të gjithë kemi mbajtur këtë qëndrim, por po them,
ku di unë sa mund t'jenë ata, 200, 300, në gjitha ta mira e mira. Problemi është që akoma nuk është një edukat e përgjithshme e tifozërisonë, është tifozëri e re, pasionante, e cila në një pjesë fare gabohet. Nga cmimi, vajtja pas këti fillim duket e gabuar. Do ketë gjithmonë. Mund të kenë ndikuar, Marina, ne jemi munduar të pak të ne pjesë e emisioneve aq më tepër në klan që të mos të japin fare i hon, sepse unë nuk mund të quaj tifoz ata që e kanë dhirë, nuk janë pjesë e tifozërisë mirë fill. Janë thjesht njerëz që merren me rjetet sociale dhe rjetet sociale kanë dalë jashtë kontrollit të pak të në vitet e fundit. Kështu që tifozët të vërtet janë ata që kanë shkuar. Patjetër dhe ne që e kemi ndjekur dhe kemi përjetuar me emocion. Por sigurisht ata që kanë mbështetur kombëtarën dhe kanë vazhduar në çdo sfidë, pje fitore, barazim, gjithmonë kanë mbrauritur në mes të rrugëve të qyteteve nga më të ndryshme europiane, kanë treguar qytetarinë dhe kanë treguar dhe më pas sigurinë pjesën e kur ka shkuar hyjsaj që kanë vazhduar dhe nuk gjendin ndërhyrje në fundit fozët e vërtetë dhe kanë treguar se si jemi parashikuar. Të fundit ndërhyrje do rikthehem sërish tek episodi me hyjsaj, e zaroj që mendova që the fundit e imja, se s'kam folë akoma. Dgjoj. I dashur, duke qenë se jemi i vetmi popull në botë që kemi shprehen kush të rreth të do. Kam përshtypjen që në momentin që duar trokitën tifozët e kuptove edhe vetë që është një dashuri shumë e madhe. Ne personat publik nuk duhet të lejojmë të bijem në les, të bijem në braz të disa portaleve, të disa lajmeve, sepse vetëm e përkeqësojnë situatën. Ne kemi qenë këtu të gjithë duke të mbështetur, kemi treguar shumë mirë kuptim ndaj teje. Aty topi vjen, të gjithë ata që bëjnë komente nuk e kuptojnë që topi vjen të paktën me 120 km në orë plus. Pra një gjë, ne na vjen një mickonjë dhe ja bëjmë kështu. Jo, do të vinë një top, kështu që ke gjithë dashamirësinë tonë ti dhe çunat e kombëtarës. Faleminderit. Hyjsaj, unë duat të ndalem tek momenti të nesërmes, me shokët, si ishte atmosfera, ku shprej tyre të dejti më shumë afer? Atëherë, gjithë i kam si të afer, po me të në drejtë unë kam vesh, edhe në Albanin e ka pa vëse unë kam vesh një shokë që më rënë gjithë më afer, kam Berishën. Berisha. Kemi stash sa vjetë bashkë atë dhe nuk ndahemi me të në drejtë. Qëfar të tha Berisha, qëfar të tha Silvinjo, pikërisht për këtë jehon? Pa. Po Berisha është një menjë të teme, isaj edhe une me vetë vetën time edhe në basë neshës, si të thadhe bledi, unë se kishe probleme, mi thash, është një gabim që i nolë tanëve, me ti me morë topin të shikëtu me agjujt, Albanit nuk besej si nuk e levizë kokën, besej si gja levizin. Edhe ishte, edhe Silvinjo e rëdhën pyti, bas dy ditve e rëdhën pyti, sepse se kishte kuptu asaj, pas taj i kishin thanë se shife, është ba shumë e madhe, kjo puna hyse, edhe më tha, ajte tha një sekund, tha, po i tha më gjesi. Thot a ke probleme, thot e e mësia, e e mirë, thot përndeshin me Kroacinës. Psikologi. I thomë në gjë, thomë, jam shumë mirë, me të vërdet, mos me no, se që janë në përjetë, më bëjnë që mu, nuk më ndikojnë me të vërdet. Që unë Instagramin e hapa, edhe për të rëgutë, kam problemat punën e komenteve, me të vërdet, unë që i stë dhe gjenë, mu më kam jaftu, kur kam një stadion, me kam legjuar me në tempi tifozat, ata janë tifozat e mi. Tifozat mas telefonëve nuk janë tifozat, ata janë thjesht kalimtar kohës, sepse tifozit vërdet vjen atje, brohërit dhe të mbështet. Unë e kam pyetur, e pyeta Silvinjo një ditë para ndeshjes me Kroacinë. Glendi e di, te i thash, çka ke vendosur, do luaj hyjsaj apo jo? Një nga pyetjet, dy pyetje kishte, ishte shumë e shkurtër. Por mua nuk ka asnjë problem, tha, unë po vlerësoj, tha, normalisht nuk do ma thoshte formacionin ditë përpara, se Silvinjo ka qenë shumë i mbledhur. E nisi sikur ta ka thënë, po u tërhoi që tani rrugë. Jo, e pyeta, luan hyjsaj, sepse ishte një ditë mbas, pra çfarë ka vendosur? A i normalisht devijoj, po më latë hapur që për mua janë gjithë njësoj dhe unë do vlerësoj si pas asaj që kam parë në stërvitje. Dhe tu duat të diskutoj me Hysaj. Dhe unë nuk e di, Hysaj mund të thot tani përveç kësaj trajneri se sa mire kuptoj. Marina, edhe... Kushtë të qështja? Men që ishte titular, Hysaj, jo është mirë kuptuar, po është këri konfirmuar. Reagimi që bëri Hysaj në ndeshën me Kroacinë, pasaj meriton gjitha lëvdatët e mundshme sepse të vish me atë ngarkesë psikologjike. Ja, më lejo, të duat ndërhyrjen e Hysaj. Në mënyrë kush është diçka për i kampioni, se është të tjeshtë për i mënyrë. Këtu duat të ndalem të Hysaj. Hysaj, për shumë pak ditë erdhi ndesha me Kroacinë. Dhe sigurisht ti e nisa si titular dhe duhet ishe shumë i fort për ta përbaluar. Se besoj që qoftë edhe gabimin më të vogël po të kishe bërë, ajo do ishte bumerang edhe më i madhë. Më trego pak, kjo e tregon forcën tënde të madhe. Si u ndjeve ti para ndeshjes edhe gjatë ndeshjes? Po, ta shi të them si s'kishe ndoshta emocionu se pak ajo të ndimi që po të gabojnë ndoshta të vend prap. Shënjestër, po. Shënjestër, e kishe. E kishe. E kishe, normal që e kishe. Brenda vitës teme, unë i thoshe, prindet mi që s'ka problem, po
brenda vetë shumë dishë që në qose do i gaboshe, do ishe prapë e se një estratore këthete prapë e njajta gjo, thjesht do të prapë ko mu marrë me njerët me kalu këtë gjanë, se nuk ashtë se po më bat e gja mu. Por normal që kur dolam fushën aty, topin e parë, që se keni ponë, topin e parë kam gjyë direkt largë, thjesht për të marrë për thia ko më ndeshe. Pas te kur hina në atë mu, din tem që unë jam kë dhe di se sa kam vlerën teme, unë e tregova se si mund të lujnë. Pas te normal që ka raste që ndeshe esë mirë, esë keshë, mund të esë në keshë një muj, në Italinë nuk lunë një muj, lunë, pas te 3 muj reshtë, ashtë futbol, kurse kombëtarja ashtë ndryshe, sepse kombëtarja ti ke 10 ditë ko, 10 ditë ko, ke 2 ndeshe dhe duhet t'i lurë 2 ndeshe të mirë, 100%. Normal që gjithë dojmë i lujnë 100%, po normal, emocione kam pasë, bësaj që jashtë dugë, pas te kur... Po trego emocionin më të fort që ke përjetuar, në këto këfur bën të ndë. Emocionin më të fort? Ku ishte? Kur kam dalë jashtë, jo, unë nuk dola jashtë hiqë, në fillim. Po. Kur të qunat ishin jashtë duke ba e cjen aty parandeshës. Edhe vjen mbrenda rej manaj, dhe më thot mu, thot, ola, thot, kanë gjithë të thirë hemri të atë, thot, e janë të vërti gjithë thuise, thot, se marrë vesh, thot. E thot, mune, me ka që thole, une ju vesha gjupën e komptares, dola në zemja dhe ishe, a që i kare i kumë, se thashe, thot, o, do baj mirë, s'kishe këtë shkoja. Edhe ajo ishte besaj, ajo gudigje që mu më tha, që të regoj vetëm e vërtet, sepse nuk mund të bikë në mu 10 vjetë, ose gjitha këto neshe që kam për një gabim, që është gabim normal futbolit, nuk është se unë mund të tresë gjitha gjanat e mija për një gabim. Që që nuk ishte sens që edhe unë të jepë që ka që shumë... Dhe në adhuruat një ndeshje fantastike. Ajo ndeshje që duhet ishte fituar, duhet kishim një tre pikës. Glendi! Marina, është shumë e vështirë, do të kuptoni diçka që një futbolist në fush luan dy ndeshje, dhe Elsi e di shumë mirë. Luan një ndeshje me gjithë skuadën, ka një ndeshje që luan gjithë kohës brënda vetës. Sidomos reparti që është Elsi, Berati, Ajeti, Mitaj, po dhe Tomi Strakosha. Pra është një zonë aty, që nëse sulmua se ka pak për thjesht, pjesa e mbrojtës është shumë e ngarkuar psikologikisht, sepse e din që një gjysëm gabimi, përgjithsisht topi shkon rrjet. Imagino, Hysaj vinte nga një, unë se quaj fare gabim. Ishë një struar për një veprim që është instiktiv, për mua nuk është gabim fare, nuk e quaj gabim. Dhe, futesh ndeshje, duke ditur që jenë lup, pra njerëz dhe kishën televizorin, kishën dhe një lup që shikonë vetë mejlës. E vërtet. Gjithë kohë që të bëndë, në fush. E vërtet. Duke ditur këtë që çdo veprim joti është i monitoruar, amplifikohet, është shumë e vështirë ta përballosh. Prandaj po them që ai reagim, madje një moment Albani po komentonte dhe i shkruajte, i thash, shiko Elsin se çfarë ndeshje po bën. Albani po shikonte, po dhe gjetë një pauzë dhe përson 2-3 fjalë shumë pozitive sepse po evidentoi. Madje edhe një herë ditë portën. Pati edhe shumë fish më të fortë presionin se zotin duka ishin bie. Zakonisht mirë në fazën mbrojtëse, në fazën sulmuese kundër një skuadre që mos harrojmë se ne gjithë themi që duhet ta fitonin, po është vendi i tretë në botë që kishim përballë dhe një botror më përpara ishte nën kampionë e botës, pra. Tani kundërshtari nuk ishte kundërshtari dobët. Bëri ndeshje shumë mirë dhe unë prandaj e vlerësova shumë, jo ndeshjen pozitive se hyse ka bërë ndeshje të tjera pozitive. Ndeshjen pozitive pas atij momenti. Pas asaj ngarkese vërtet. Koli. Atëherë unë mendoj që shumë edhe u ka zgjat me këtë episod sepse duket sikur Real City sot ka ardhur me gjyqi njerëzit do i bëjnë gjyqi, domethënë janë Jo, këtë vetëm gjyq s'po bëhet këtu janë. Jo, ti jo, ai sketi po shpjegon. Kishi ftuar edhe Lenin, do ishte mirë. Ai po shpjegon. Jo, ai po shpjegon, domethënë ka ardhur këtu me disnesë po shpjegon se çka ndodh. Janë gjëra që në futboll mund të rim gjithë ditën duke fol për gafat që mund bëjnë. I themi midis un biles edhe këtu e kanë thënë që ka qenë i pafat ai dhe pafat e skuadrës që për atë pafajsi ëngëm golin. Por nga ana tjetër them e diçka, neve si popull jemi shumë sanguin. Gjithë atë dashuri që t'japim, momentin që ti gaboj sekond, ajo sa t'japim dashuri aq ta heqim. Por ai ka kallon në kuriz, për mi sopërtu këtë gjë sepse foli për Napolin. E vërtet. Po Piazza Romës Unë kam qenë dëshmitar edhe një ndeshje tjetër në Albania, Elsi mund ta kujtoj, nuk e mbaj mend kundërshtarin, por që u afrua siç u afrove ti, u afrua dhe Berisha dhe nuk pati një pritje shumë të mirë nga tribuna tifozave me Islandën ndoshta, që morëm gol në fund, mos gaboj. Që fishtunën. Dhe edhe ajo situatë nuk më ka pëlqyer, sepse jam gjithmonë kundra individëve, domethënë këtu flasim për një skuadër. Ne jemi një skuadër dhe thashë një herë, fitohet në grup, humbet në grup. Nuk mundesh dot që
drejtosh gishti nuk është e bukur. Jeni, e para, jo, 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 jeni Marina. Jeni 8 veta që vetëm bojë. Po jo, jo, nuk është klub. Mund ta bësh, Marina. Mund ta bësh në një klub, po edhe në klub nuk bëhet. Po kombëtare kur vesh atë fanellën kuqe, kuqe, ne kemi edhe diçka. Nuk mundesh dot. Gentin ta dëgjoj Gentin, po. Po fal që ta mbyllim këtë histori një herë, mirë se do vinë dhe birrat. Do ta ulësh më kokën apo jo? Po Ysa, pse ke prerë flokët? Pse i prerë flokët? Po, se di, shu, une... Çdo vjerë unë i bëj edhe bjon biles, nuk e di, ndoshta do t'i bëj edhe bardh. Ti ke gjithë pyetjet për flokët që kisha. Ikur apo është ajo? Marina ka edhe diçka, nëse Hysa e ka momentale dhe kaloi situatë. Gashi ka 8 vite që është në Shinjestër, që nga rasti me Zvicrën, kështu që ka dhe më keq. Po, po, po. Shkërzeni ka 8 vite që i kujtohet vetëm rasti me Zvicrën. Duke u ndalë tek rrugtimi jot, në ndeshjen me Spanjën, ti nuk e nise. Nuk ishe pjesë. Më thuaj pak si e përjetove? Përjetove keq, të erdhi keq që sishe? Po, keq gjithmonë duhet më dorë, sepse kur ti nuk lun, gjithmonë duhet një shkeq, se do të ketë një bash një ndërgjegje me veten, sepse kur nuk lun nuk është bukur. Unë gjithmonë duhet luj, si gjithë rritar. Po edhe është një gjë normale, unë kam thënë gjithmonë që në kombëtare vendos një trajner. Ai është trajner Silvinho. Nëse trajneri vendos që unë os luj, unë nuk do luj. Nuk ka kam problem sepse nëse unë luj, do të thonë e meriton ai tjetri, ta provojnë ai tjetri, të luajnë ai tjetri, si gjithë bota, se nuk ka se mund të luajmë gjithmonë njëjtit ndoshta. Sigurisht që pa edhe unë kam, komunikim. Unë kam pranuar me gjithë çef e zemrën, unë do që të fitoshim me kënaqen atë gjithë isoj. Nuk ka ashtaj problem. Unë jam me ndrimet, jam dakord gjithmonë. Trajneri duhet vendos, kush stërvitet më mirë, kush shohin më mirë psikologjisht, me fizikisht, varet se si shefaj. Unë respektoj gjithmonë vendimin e trajnerit. Po, vetë Silvinho, do tha diçka apo jo? Jo, Silvinho është një tip, e njohin mirë Albani, një mirë Bledi, është një tip shumë i myllun. Hermetik, nuk ka... Dhe nuk të regon asë nuk thot asë arsye asë gja... A të themi gjë, Marina, se, do më thonë, të gjithë njerëzit kanë drejtën e vetë që të shprehen, të shprehen mendimin. Që që shprehen për Hysajn? Mirë keq, disa pajtojnë, disa nuk pajtojnë, dhe jam i bindur që nuk është se absolute kjo gjë, është relative. Disave po, disave jo. Po kështu ka ndodhur, un kam marr shumë komente për shkakun që gaboi trajneri. Sa mbaronte ndeshja, telefoni kisha plot. Si Instagram, si WhatsApp, gaboi trajneri. Tani edhe prapi kuptoi që çdo njeri ka drejtën e vet t'japë opinionin e vet. Edhe prap s'ka asgjë gjë të keqe këtu. Kështu që edhe për Elsin po po. Kanë dhënë mendimin e tyre. Më zgjidh europianin Hysaj. Dua një europian i 2016-s apo i 2024-s. Në kështu, në total, cilin do preferoja? Të dy janë preferuar bukur. Azit njëri. Se atë e ke përjetuar për herë të parë në 2016 s'kanë u këtë gjëna, 2000. Ato çunin e parë apo çunin e dytë më shumë? Elci, no, Elci, do çunin e parë më shumë apo çunin e dytë? Votrorin e ardhshëm. Votrorin e ardhshëm. E bukur kjo përgjigje. Ato çunin e parë apo çunin e dytë më shumë, është pyetja. Se çfarë do thotë ai? Po ti kodon, europianin e 2016-s apo këtë europian? Se të dy i ke përjetuar. Unë 2024-s do më shumë. Pse? Më pëlqen. Po se ka marrë vesh me mua pa Albanë, se thua këtë gjë. Po pra më pëlqen pra, të bëhet 2024. Jo, pritë përgjigje. Albanë, ke marrë vesh historisht këtë tjetri? Edhe për 2024. Edhe për Albanin ishte vështirë se këtë do, vajzën e madhe apo të vogël? Ha. Po së shfarë ashtë, sa tha këtë. Ha, këtë në pjanë tha, o kaqë. Po jo, ma jo, po Elci është ndryshe. Për Elcin... Po ja, shikom, emocionet janë është si të krahasosh tani Maradona apo Messi tani. Kot ndryshme, nuk harrohet kur. Kanë eksperjenca shumë të bukura edhe për lojtarët, kot ndryshme 8 vite përpara. Po Shqipëria, dy europiane ka bërë Shqipëria, kështu që janë bukur të dyja. Po pra, ti ke qenë të dyja. Bukura ka qenë. Dy sa ja jeti. Ndërshtarët që kishit këtë herë kanë bërë ndoshta edhe më të bukur se ishin dhe avantazh dhe disavantazh. Kjo ishte për ne, po po. Vëmendjen e madhe që ne sigurisht tërhoqëm me lojën e bukur dhe gjithçka që bëm edhe humbje minimale apo barazimin. Kështu që ne, Marina dhe si skuadër, se ishim dhe një skuadër tjetër. Po lejo se do të flasim Viola pastaj. Edhe ne shumë emocionem, besoj se kemi qenë bashkë me Glendin, kemi qenë te 2016 Euro 2016, për sa i përket nëse do të bënim nëse do bënim dhe ne këto, dhe ne do mendonim këtu tani apo rrugtimin më shumë. Unë jam emocionuar dhe gjatë rrugtimit të kualifikimit. Do të flasësh më gjatë, Viola, pikërisht për këtë se ke një histori të gjatë në sportin. Hysaj, ti e ke nisur karrierën, që është një mesazh që besoj për gjithë ata që ndërrojnë për të bërë lojtar, munden t'ja dalin. A mund të më andash pak episodin tënd me gjyshin, se si ai të suportonte? Me gjyshin? Po. Babai kishte emigruar. Historia jeme është me vërtet e veçantë, sepse babi ka qenë gjithmonë jashtë shtetit në Itali. Unë kam jetuar në Shqipëri deri 15 vjeç kam jetuar unë e mami, tre motrat e mia, edhe gjyshat. Po. Kurse babi ishte gjithmonë në Itali. Dhe të them drejtën, mamin e kam pas si babë. Se u do të bëte të dyja rolet bashkë. Po gjyshi, të them drejtën,
ka ardhë vetëm një herë me pa një neshje në Itali. Edhe gjithmonë i kam thënë, hajde në stadium të Shqipërisë, na shif. Edhe na shef, gjithmonë na shef televizor, gjitha neshjet. E sa herë ikun shtëpi kur humbim, o më bën me gishtë, më thonë, 12-0 sa humbim ne, më thotë, "Hë, si shkoi?" Edhe i kam thënë, "Hajde shifën stadium, sa është shumë më bukur, është emocionuese." Po. Edhe më ka thënë që nuk vin stadium ideal se kam një problem. Kam shumë emocione dhe mund des në fushë, mund des të kam thotë, kam jam i vjetër, do nuk mund vjen vetë pa ty aty. Pe televizor jam i fije më i qetë se të shoh me raste nuk shoh. Ti si një djalë me shumë vlera dhe që i ke qëndruar shumë mirë njohës gjyshit tënd, unë di që ti për të ke bërë edhe një pension që në momentin që e bër lojtar për herë të parë, lojtar profesionist. Është e vërtet? Po. Tregoj që unë gjyshet, unë e pratë punja bërë futbolist, për me majtë familjen te, me majtë gjyshin, unë e kam majtë edhe gjyshin nga anë mamit, unë i kam papërmtu, 15, jam kënë 12 vjeqë, që i kam papërmtu një shpi, do të blej një shpi, unë i kam pëthanë, dhe ja kam blej sa bërë në futbolist, e ka jetu, akoma jetën të shpia jeme, edhe i kam thënë që deri kur ti je gjallë, ti do rish aty, sepse janë premtime që unë i kam bërë që i vogël dhe është gjë më e bukur se ti kur i realizon. Fjalë bukura dhe shumë të ndjera nga Hysaj. Ne do të shkëputem për një hapësirë publicitare dhe do të nis menjëherë me Violën. Viola, me ty jam, direkt pas publicitetit. Tani duaj që së bashku të ndjekim një klip fantastik nga puna e madhe dhe e palodhur e gazetarve të televizionit Plan. Viola Lito, Glenta Faj, Alban Gjehani kanë bërë një punë fantastike në urrëtimin e këtij kampionati evropian. Le ta shohim. Një eksperiencë unike, një transmetim maraton, unë Viola të doja të nisja me ty. Nga gazetari investigative, bërë një punë fantastike. Tërko pak emocionet që përjetoje dit pas dite. Në fakt, për mua ishte një eksperiencë shumë ndryshe nga ajo që farë bëjt gjithë dit, edhe ishte edhe shumë e bukur, përvec se punën që bëj e kam shumë të bukur, e bëj me pasion dhe e preferoj profilin edhe cilin jam, po kjo ishte diçka për shkëputje, dhe ishte hera ime parë që ndjeja në fakt emocionet e botës së sportit nga afër, sepse mendoj se emocionet më të bukura ndiheshin mes tifozëve. Dhe ishte një emocion nuk di ta përshkruaj me fjalë, ishte shumë bukur dhe përveç se kemi punuar, ka qenë e kam shijuar, të them të drejtën, e kam shijuar. Ke reflektuar këtë gjë, e vërtet. Shumë ishte emocioni shumë i bukur. Tani emocioni më i bukur me Sajmir dhe me Gentin apo me neve të sportit tani, të vërtetën. Kush ta ka? Tani. Nëse keni plan ta merrni Violën, keni shumë gabim. Prit. Lërini të përgjigjet, po Viola. Marina është një yll. Viola është një yll. Genti është një yll. Dhe ju jeni yje, por nuk largohem asnjëherë nga Sajmiri dhe nga Genti. Jam kënaqur pa fund me të gjithë ju. Ju më shpërndajni. Viola, më falë, kishe ti këtë problem në stafin tënë së mua? Të do. Jo, nuk marë Europiani, po luet Europiani, sytë të klanë. Jo, lërni sloganet, gjithi. Violën, ju e keni ftuar në darka tuaja, apo vetë mua më përjashtoni që ta kuptoj? Se Viola që ka një dashurin për ju i bjëgjës. Viola ka qënë në Gjermani, sa po ka vërnë këmbë në Rinas, në tokë shqipare, i ka pas një ftesë, ju afru një punëtori Rinas, i tha, ke një ftesë për një darka qunat, nga fan zoni i kampionve. Viola, kështu që s'ka nevojtë jeti vete ke ftesë. Gjenti më beson, në takimin e parë që më pata me Violën, për para se të nisej në Gjermani, folëm për eksperiencës se si duhet ishte dhe gjitha bashkë pëndanim gjërat që ne kishim për t'ja thënë njëra tjetërës. Me Viola ishte nga fillimi deri në fund, ishte shumë seriozë, dhe thash, bo, që ka për t'i bërë tifozë, po ishte komplet e kunder ta. Viola na bëri një telefonat, fola me të në telefon dhe tha, Genti, kjo është i gjë e re, u takuam edhe këtu në borë në ambjend e klanë. Unë i thash vetëm një këshilë, shioje. Shioje, mere si një gjë të bukur që po të ndodhë, edhe jam i bindur që e ka shijuar, edhe Albania duket që e ka shijuar, sidomos ma të turistën holandese që për pas 2 sekundave duhe kishte puthur. Gjermane. Gjermane. Holandese ishte tjetër. Qishe, e di dhe që qenë ka Gjermane, po ku ju mërë rasti për të kolër? Ha ma thuaj, jo ma thuaj, ne të gjithë menduam që ishte holandese, këtu e mori vesh ishte dhe Gjermane. Sinqerisht, komplimentet e mija për punën, keni bërë një punë tjashtë zakonshme, edhe ju kishim zili, sepse ju atje keni qënë,
ju atje keni qenë në mes të ciklonit tifozërisë spektakolare shqiptare dhe keni ishte një gjë shumë e bukur. Nëse unë të kam ftuar, nëse të kam ftuar gjithmonë që të vijë në Gjermani. Jo, faleminderit Zola. Po ja, ç't bëj unë? E pak fjalë mund të korrigjoj diçka? U tha punë e madhe. Unë nuk jam dakord. Pse? Sepse për mua sinqerisht jo për të bërë, ishte punë cilësore. Pastaj ishte punë e madhe. Cilësore dhe e madhe, patjetër. Cilësore ishte kryesisht cilësore, pastaj e madhe ajo është në punën tona për ditëshme. Jo, mendova se do thoja ka çik ka anë. Sepse puna e madhe ne bëjmë gjithmonë punën në profesionet që kemi. Futboll, aktor, gazetar. Puna është ta bësh cilësore. Dhe unë mendoj se ishte absolutisht një punë cilësore. Pishmani, më thënë Marina, në gjithë të vitë. Po, Viola. Gjithë të vitë që merremi me sportin, sigurisht me futbollin, sepse mund të kemë edhe sportet të tjera, ishte që nuk kam përjetuar nga afër, ndaj nga afër emocionet, mund të jemi gjithmonë në studio, dhe sa i lidhesha me dashën time, Viola, i thosha vazhdimisht sa zili të kam, sepse sa do që ne ta përqojmë emocionin që na vjen dhe përshikuet se kështu që nuk kanë mundësi sigurisht, ata që e provojnë, nga afër Viola në këtë rast se s'ka qenë ndoshta në stadiume, ne mund ta kemi prekur pak, po Albani me këtë organizim këtë herë, gjithçka më madhështore, ka bërë edhe turin edhe gjithçka në kohë reale live. Pse ka qenë Albani në fund i mërzitur, se kuptoja, në tre lidhje të fundit. I mërzitur se ma keni thënë, ma keni ngjitur të. Po Marina. Jo, si ishte eksperienca mirë Marina. Gjatë tani, ta mbyllësh. Pse ishte kështu? Ai që është rektor, profesor, aktor, është një doktor, i mërzitur. Njerëz i qeshur. Kjo është e bukur njeriu, se po ishte patjetër. Po ishte Viola po ashtu, po ti. E para që më ka thënë ky një herë në një lidhje, ke dita e nata e birrës, se më erdhi birra. Ti më the mua, s'kisha në, unë isha shumë i qetë, shumë. Jo, jo, ne diçka kam, mos kishe pi shumë birra. Jo, birra unë? Unë dhe atë ti e pe refuzova, nuk është. Mu fal Alban, unë kam një surprizë. Unë uj me gaz kam pirë. Unë kam një surprizë për Albanin. Julia, të kam gati me surprizën? Ç'të surprizë kam? Keni bërë një video? Më konfirmon, Julia Ledovic në skem! 1, 2, 3, go! Pa, Dovic! Kjo që ka ndo kupët e Gjermanit! Dovic! Tampi, tampi! Zuar, vishtë nga erdhen. Zakonisht e derë, kopër. Ale për fund. Jo. Julia, faleminderit. Julia, mos e pi. Julia, shikon që nuk pi? E shikon. Julia, ku i diet? Julia, mos e pi, të lutem. Se tani nuk kemi punë. Julia, nëse ke etje, pije zemër, se po na djek motor, pije. Marina, shpëtove për një qikës. Si e tha mirë kaqë, kjo është, ja hedhin zakonisht ati drejtuesit trenerit, kërësisht dhe ti e si trener këtu tani, kështu e meritoje një, po... Më kurseve këtë dush. Ta kurseva. Po që mund të them dhe i diçka... Epse tha Kastrioti, punë cilësore, pastaj voluminoze. Do thosha që vit pas viti, gjërat evolojnë, avancojnë. Dhe unë do thosha që si ky kampionat europian, nuk kemi parë asë njëherë. Dhe klani me këtë organizim, me këtë mullim që kemi bërë të pak të njëmë në gjusëmën e europianit, por unë jam i bindur që gara fitohet që në start, në qofë se ti bën njësjet mire këtë fituar garen, kemi marë vëmëndjen maksimale dhe e them që nuk besoj në kaq vite sa ekziston televizioni Klan të ketë patur një event apo një program që të ketë marë kaq shumë share apo kaq shumë vëmëndje, si që është ky Europian me Shqiprinë brënda dhe që e kemi patur me 3 apo 4 lidhje live çdo moment në çdo cep, pra nuk ka munguar as edhe një gjë. E para, e dyta, skuadrat e tëftuarve kanë qënë top, më të mirat, emrat më të shuar të futbolit. Elci i ka parë aty në fushë kur bëndën zemën se kush ishin, duke filluar nga ish drejtori i Elcit Iglitare, tek Adriana Lia që na ka mrekulluar me atë gol kundër Greqisë, Florian Myrtaj për të kaluar tek Ervin Skela që kishte kaq vite që nuk dilte dhe çova në fushë, edhe kapiteni legjendar, nëse mund ta themi kështu, që i qëndroi afër skuadrës me shpirt siç ishte Lorik Cana. Pra, dhe pa harruar gjithë pjesën tjetër këtu që prap
e kemi mirë menduar për të patur dhe le të themi atë opinionin më të mirë dhe më profesionalist. Unë mendoj që klani e ka fituar të garë, le të themi, mediatike, me merit, duke i gëzuar dhe duke i kënaqur të gjithë. Sytë ke klani, si që thamë, dhe do vazhdojnë të jetë klani. Glendi, a ishe ti lojtari i 27 i formacionit? Në fakt, duat të falenderoj Djemt, sepse unë kam patë mundësi të qëndrojmë pranë, disa i njoha aty, si Elsin, disa i njoha që përpara, dhe nuk e mojë misin që kam edhe me Jasirin, edhe me Taulantin, edhe me Klausin, që kam misin më të ngushtë, por ishin gjithë shumë disponueshëm për çdo bisedë, për gjithë shka, as pak në thonjzat friksuar. O Hysaj, e kishit frikë ndo pak Glendi se mund t'ju nxjerrte ndonjë gjë, se me këtë mision ishte. Këtë ishte çfarë ndodhi rrugë, çfarë i bëhet korruptuar? Po e shikoj këtu. Po. Edhe më kujtohen se çdo ditë e shikosh atje te fusha atje mbrapa, kishin ato transferat. Dhe rishish çdo ditë me telekamerë aty. Edhe çdo moment ne lojtar ne flasim shumë çfarë thojmë në për vete. Edhe sa flitshim në gjithë, thashim, o, se telekomra, se të jenë bledit. Në fakt, një dit pas ndeshjes me Italien, u liuan familjarët dhe aty dhe përfitova dhe unë. Po. Edhe u bë pak, më thonjë, zarrë muin, edhe unë, nga që kam qenë ambientin e Djemve për para, në të ishtë një nivellën përfajsuasës, po qëndroja me Taulantin dhe me Jasirin në barën e hotelit, dhe u bëm gati shkoj 2 ore gjysmë, edhe ata, një farë mënyrë kalonin dhe kohën, se Elsi di që ditët janë shumë gjata në ngumullim, pra ti mbaron servitin dhe nuk keq bën deri në mbrëmje. Ai thoi, atë ngrihemi tani se bëm shumë këtu. Taulani më thonë, jo, më pse të ngrihemi, mirë jemi, ku do shkosh? Rri këtu me. Shkoj 3 orë, pas 3 orë, thashë, shumë më zë bëm 3 orë lokal në hotelit. Aty në vizëm, aty e kuptoj Silvion që diçka nuk shkon këtu, tha, duhet ndryshoj edhe të nesme, na vendosi barikadë. Dhe njerët, na vendosim barikat për qëndruar jashtë hotelit, gazetarët, po e vetëm ne, edhe ishte dita që ku asë familjarët nuk lejoheshin. Më te një dit pas ndeshjes së Kroacisë ishte prapë një da situatë, pak me më shumë kujdes, po erdhi Jasiri, se Jasiri e Elsi e di që është i futë shumë, bën lëvizje veta, pak i çmendur, se ashtu e ka tipin e vetë. Erdhim dha atë bexhin e vetë, futu brënda se do bëpim një kafe na 20 minuta këtu, sa ku do rish jashtë. Më lejë, thash unë se të trenerit, unë më thot diçka se më vjen dhe mua më vjen zor, tip që po të më thotë trenerë që çfarë bën këtu më vjen zor. Sa do të më thotë diçka tash trenerë. Se ishte diçka që nuk ishte e pamundur që të bëje apo sidomos ditët e fundit mbas Kroacisë u bë e pamundur, domethënë rrie vetëm 10 minuta kur vrenë shtypi do dile jashtë. Ne qendruam. Un bëra një veprim i doja të shikoja palestrën e basketbollit. Në fakt ishte shumë e bukur edhe vjen roja pse shikon tani. Ku jemi këtu tash mes e katërt pse shikoni tash? Si çfarë? Ju të dy keni zbuluar formacionin e kontarës goxha më herët. A mund të ma tregoni si e zbuloni? Ma do të themi atë, po them diçka tjetër, ta themi atë, ta themi. Ma tregoni si zbuloni ju. Si e keni zbuluar formacionin e kontarës? Duan ta dini. A zbuloj formacionin? Jo, formacionin jo, u përpoqëm, mund ta themi. Tregot vërtetën në çdo lidhje, në çdo lidhje që bënim, ne thonim që edhe futbollistët që komunikojmë se unë nuk do të ngasmoj lojtarët për formacionin se e di që e kanë atë që kanë frikë se mos i del, që pavarësisht se unë kam një misi dhe asnjëherë nuk del, domethënë. Por as ata vet, por nuk e dim, thonëm, nuk e kuptojmë. Tani këtë nuk e besoj të shumë. Lojtari mos ta di. Jo. Pse se beson? Ndodhi sepse domethënë ne kemi marrë vesh një 2 orë para ndeshjes. Po. Pas ajo kuptohet që stërvitjen e fundit. Po nuk kupton. Nuk e kupton. Që stërvitjen e fundit unë ishte. Për shembull, ndeshjen e fundit, unë dhe Glendi zbulum që Jelekun e mori Balliu. Po. Dhe ne menduam se lundë Balliu. Intervist. Jo, do t'jap një shembull tjetër. Ne pam Jelekun që kishte Balliu dhe luajti Balliu me Telsit. Po ne pam që në formacionin atë ditë ishte Ismaili. Pra 2 ditë para ndeshjes. Ditën e fundit Albani ishte në Düsseldorf. Unë do të shikoni ku isha dhe por monitorë servitin e fundit. Dhe pash që Ismaili nuk servitej më me formacionin e parë, por kishte dalë bënde goditjen, por me formacionin e dytë. E thash, që këtu Ismaili nuk është formacion, sepse nuk ka shansë që... Po, allonë kam përnu si që do lunë të Ismaili. Po, se që ishte formacion titular. Ashtë dryshe, janë trajnerat që si kupton, e? I thash, ditën e fundit unë të kam parë që bëjë goditjen port me lojtarët, pra që protektoheshi në stol. Po, tha, atë ditë e kuptova dhe unë, tha që nuk do luaj, sepse një ditë përpara ishte në formacion. Pra dhe i dhe treneri i përzien shumë gredat. Kurse me këtë Tudor, që kena ne, e kuptoheshi 3 ditë para neshës. A kuptan, a kuptoheshi së të përgatitë. Përgatitë. 3 ditë para neshës e dishtë të gjithë. Formacionin, po. Tani, nuk e dija ishte e mirë kjo, po jo, se Silvinjo më dukë si kur ndryshën nga Debjazi, ti ke përvuar të dyja, kam përshtime, jo se nuk ishte strikt Debjazi, cili në takova dhe një ditë për para se të luani me Italinë, Biles bërë dhe një parashikim, tha Ganiu dhe Gjani, thonë që nga një gol për se cilë niks ta. Por që
E kam bajtur, ju kam bajtur më shumë shtrënguar, Silvino. Nuk e di, kam përshtypje këtë... Po, këtë ka të mirë, se është në vërtetë mirë. Më t'izoluar, më t'izoluar. Por unë kam përshtypje që kampionati Europian, Ilci, kampionati Europian, për të paktën për Shqipërinë, nuk mendoj që, edhe ti se e menduar që mund të fitoj Shqipëria. Me gjithë respektin, po... Europiani, për mendimin tim, është një lloj shpërblimi, pra ajt shkojmë të luajmë të argëtohemi. Okej, okay, trajneri do bëj ta mbajt karikuar skuadrën, por që mu duk pak shumë e izoluar. Njerëzit duan ta kenë këtë kontakt me futbollistët. I kanë idhuj, mezi presin të dëgjohet një fjali. Duhet ishte pak më Noshta jam unë dakord me ty. Alban, po pse ne kemi pak Noshta janë kjo na mungoi pra shumë izolim për transmetimin e gjithë emocioneve apo të gjatë ditëve të Albanisë. Po ti Kol, si mendon për këtë lloj forme? Jo, unë mendoj që lojtarët duhet të jenë maksimum të izoluar. Nuk po them sidomos nuk po për tipologjinë të pozerisë tonë. Nuk po them që në disko. Më lishim aty ti do gjej aty, unë më mend gjithë trajnerët që kanë kaluar nga kombëtarja. Kur ishte Otto Baric te Hotel Adriatiku, ishte sikur po shkoi në mercato. 30 veta gazetarë që pinin kafe, lojtarët marronin drekën, u ulshin pinin kafe, rinin te kafe. Koli. Do të them, jam shumë dakord. Jam shumë dakord. Po edhe për këtë kafe me gazetarët kanë nevojë futbollistët. Ja. Për mendimin tim jo, sepse un them po. Jo. Një ditë që ti ka kërkon që takon familjarët, një ditë mund takosh edhe Albanin, se nuk është se ishim shumë, ata gazetarë që ishin aty. Do të them, për një kafe më një orë, në një nga 10-12 ditët, mund të ishte për shembull se si? Kemi pas eksperienca bashkë, takonim dot as lojtarë të Milanit, as të Juves, as të Napolit. Ti e ke takuar njëherë, edhe të Juves, ke takuar trajnerin e Juves, e ke gabim. Po mirë, pra, ti ka qenë në të njëjtin hotel që kemi qenë bashkë. Po, sa për një foto, sa për një foto, nuk... Po sepse nuk kemi si më... E si të misi, në doshtë... Jo. Kur je në Itali, të afrohet e gazetarë të në grumullim. Por e mbas e gaboj, unë... Dëgjoj e pak tisë. Në Itali nuk të afrohet dot një gazetar në grumullim pi kafe me ty. Mos na i qikë, po ju lutem, mos na i qikë të bukurin që kemi me shatarë. Liri, jo për medal gjiro me ne i shkojmë tjetëri shosnin edhe Marina, po dalim me pika i bjerë. Ne i shkojmë tjetëri spital, i shkojmë gjithë fisi, 20 i mundet të borë. Mos ta i që këtë gjësht që e kemi të orë. Gjetë do, me bjerë që e kemi. Mirë jemi ne aktorët, ne aktorët, prekulli, baruam gjirimin. Mos ta i që këtë. Marina, edhe di shka në lidhe me punën, nëse në të ishtë në një kra. Pa lidhje me punën. Po. Ku hypje? Thuaj në të vërtetën që shkoj të shtëpia e një të moshuare? Tani historia shu dhe do keni edhe fotot, se kjo zotria është aji që... Fotot, qa fotot? Kjo zotria është aji që mu thejsh dhe unë shkoj nga mbrapa. Tha, do pëshojmë diçka dhe në servite se me Kroacinë anëzori ashtë tjoj. Me Kroacinë bëm një perceptim tonin se ku mund t'jenë ndryshime, sepse ndeshën e parë me Italinë e gjithë në formacionin, sepse vinde nga misoret, ishte logike, nuk do bëndë ndryshime nda. Ndeshme me Kroacinë nuk kuptuam, Laçin e tham 2-3 herë që mund të japi muskuj mesit fushës, por nuk besonim realisht që Laçi do luante. Na doli Laçi informacion, na doli Manaj, ne prisim brojën. Okej. Okay. Tani fusha servitori ishte rrethuar edhe me përveç se me gardë dhe me një rrjet të madhe që ti mos shikoje fare, sepse ai ishte një qendër servitore shumë moderne, shumë skuadra të mëdha kishin qenë aty, kështu që ata e dinin si funksiononte. Po bënim xhiro me Albanin dhe kishte edhe roje rreth gardit, pra nuk lejon as nga cepi tjetër i fushës. Po perimetër. Si t'ia bëjmë? I ram derës se një zonjë çaj ishte. Edhe na hapi dhe një grua moshuar fisnike rreth 70-tave. Edhe ajo solli edhe një shërbës vetë ishte Filipina, sa i fliste anglisht për fat mirë dhe i treguam ne që jemi gazetarë, se ta që janë këto që do të ndunë të bëna hyrë në shtëpi më ngardhën këta. Jemi gazetarë, ç'do të bëni ta? Kështu. Jo, i treguam dhe Instagramin që ta beson Instagramin, i treguam Instagram që jemi gazetarë. Jemi serioz, do të kemi. Instagram nuk dukesh fare si gazetar, dukesh si model. Jo, po i po ashi për mirë. Ka futur zonja për një tjetër qëllim. Marina, po se këto gjermanët më Marina. Po them diçka, do të thon fillimisht i tregoj fotot që nuk ishte me këtë model flokësh, nuk e njoha. Kur i tregoj fotot e rëja, jo. Sa u ke futën i fotën? Po. Pastaj na futi brenda, na shërbeu, vuam vendosim edhe një kapele se për fat keq atë ashtu vendosim. Po shikoj vetëm kemi si tortoleca ju të. Ja ku janë të kamufluar. Për fat keq atë kishte vendosur që zëvend presidenti Nuri dhe sekretari i përgjithshëm Shurkut bënin dhe ecje, pra na kalonin dhe pranë. Dhe ne prandaj u kamufluam që mos na shikonin. Edhe në shërbeu e pam edhe formacionin zgjatu, këte e zgjatu ande, këtu që diçka zbuluan dy të rëndryshimet që do bënte trajneri dhe nuk dole ma aq keq në parashikimin e formacionit, edhe pse të nesëm në shkova prap, por nuk ishte kjo zonja fisnike cila pasaj hyrë dhe mua betë më Albani, nuk dipë se një gjitë në Albani të Gjermani,
Se më më shikon dhe kështu gjatë. Në Gjermanë, se shpas kanë pasur një dashuri për Albanin. Kështu që e ti ju kemi parin, si ta dish. Ashtu të maskuar aty. Bukur. Bukur ishte. Tani isha las të marrë një natë. I ke pëstër vitje, ne për miru për poqë. Gazetari investigativ tashma. Ka shpesa i kanë bajto. Jolla i ka stërvitur. Ti thosht e që ujë keni qelcat? O na që rasja do një bira, do një ujë me gas. Unë ujë me gas e ti koli që. Jo, ujë me gas i tash. Ujë me gas ja pjute. Ujë me gas dhe me pipe dhe me pakat. Nuk lejoj. Nes më ndroba banes, së hyra një banes tjetër, se zonja nuk ishte hyra tek një tjetër zonjë, ishte së bashkë me bashkëshorë, neve filloj të qeshte, hajt, dhe tha, po nuk shef gjithë, se kishte shumë pen. O falë, po si ka mund si pas ka edhe ishte shumë bujarë, se e abitshme. Nuk ishte ndë zotrik të shtëpi. Kjo kishte bashkëshorë, se pa jo tjetëra, do shta për fatë. Marina ishte shumë bujarë, të betohem. Shumë bujarë. Nuk më mërte, unë po tisha, unë vëndin atyre, do thosha lepë, kështë ditë që në këta, po, i dini për jashtë, nuk mundem do të edhe. Bujarë dhe ishte kështë gatshëm për të ndihmuar, për, po, ajde, urdhëro në shtëpi. Gjermanët që ditë ishte janë shumë të ftohtë, Viola ma konfirmon paka, janë të ftohtë apo jo? Apo janë të dashtë? Me Albanë ndoshtë. Ani, Viola pyte për kratët, pyte për kratët, mëse pyte për Gjermanët. Viola pyte për kratët. Viola, o, pëse ka ndo një histori me kratët, Viola? Ka shumë histori. Më specifiko njërën, më ndaj më të veçantën. Me e puthi kratët, më nësytë shqiptarëve. Ku të puthi? Në faqe. I kemi të gjirit? Duke qënë se Gjermania nuk e puthi Albanin, të ndoj, tani dikush do të bënde edhe për një kroatë më puthi një kroatë. A ishte, a kishe momente që e kishe të vështirë të përbaloj e tifozot, apo gjithë shka ka shkuar vaj? Gjithë shka ishte shumë mirë për vetë se pyetjes që bëj nga mëngjesit deri në darë. Cila ishte? Pyetja ishte, a jemi live? Dhe ju besoj jeni të gjithë dëshmitarë të kësaj se çfarë vazhdon dhe pas a jemi live. Kjo ka qenë vetëm pjesa që ishte shumë e shpeshtë. Ti e ke përkorin të më thënë që ishte Serbi-Serbi? Po pra. Në fund do dilja vete do thoja a jemi live, sepse nuk e di ishte pashmangshme gjitha jo. Por nga atmosfera që krijohej, ishte më tepër emocionuese se sa jo mos ta përballoje. Pra, ajo gjëja ishte ajo që donim të gjithë, pra të ndjenim emocionet e tyre, të ndjenim se çfarë bënin, që kërcenin, këndonin, festonin. Kjo ishte gjëja më e bukur dhe nuk kishte asnjë incident, as me mua, as me njëri tjetrin. Pra ishte shumë, atmosfera ishte shumë e bukur. Tifozëri fantastike. Viola, apo në raportimet e tua, më trego pak cilin do ta veçoje, cili ka qenë momenti kulminant që ke përjetuar dhe emocione? Po, nëse do i ndaja me raportime, sepse unë e kisha të ndarë dhe emisionin, do të ishte ndeshja me Kroacin, sepse isha në orën 2 për pare se të fillon të sfida dhe për këtë kemi dalë edhe më herët, e kemi zjatur sigurisht emisionin dhe isha më e karikuar dhe në ato momente ne nuk kemi vetëm emocione, po përgjegjësia të ne rritet edhe më shumë, sigurisht në shkakton, po adrenalina dhe knajsia që ne kemi gjithë kohës, nuk kemi, je pak më shpenguar, je nga emocione sigurisht ndikojnë. Ndërsa për këto skuadrat e tjera dhe tani raportimet apo emisionet që kam, ende po vazhdojmë të jemi mirë, sepse flasim për kombëtaren, parashitje Jehonë që ka patur mediatike, vjojnë mediat, transmitimi që ne sjellim vazhdimisht, apo tashmë kemi protagonistët që janë kthyer dhe kemi mundësi të marrim këto emocionet e para të tyre. Tani në vazhdim që do të kthehem ditën e shtunë me fazën e 1-16-ave, ok, janë disa skuadra, flasim, do bëjmë punën tonë në mënyrë profesionale, por realisht nuk kam atë gëzim që shkojmë në punë, përveç pjesës që do doja të isha edhe unë ta provoja një herë emocionin në një vend të huaj, se në fazën kualifikuese, kur unë kam qenë vazhdimisht me Albanin dhe gjithë kohë. Se përkatë të do një Europian tjetër. Tani kemi Nations League, sigurisht fillojmë në muaj shtator kemi ndeshjet, e para do tjetë këtu, pas taj kemi të tjera, dhe presë që të kemi sërish ato emocionin së të dy minere Albania, që do të jetë ndoshta dhe më i... Do jetë jash kapacitetit të ti të mundshëm. Përsa i përket ditëve të tjera, them që çdo moment kemi vazhduar, kemi ndjekur të gjithë dhe quaja si një skuadër tjetër, siç mund të ishte 27 Glendi apo Albania një suport tjetër dhe ne këtu në klan ishim një skuadër sy e vesh e zemër patjetër me kontaren. Gjithë deri në darkë. Edhe gjithë me kë jetani pasi ikëm. Jo tifoz, ha, simpatizant. Çfarë pyetje i bëre? Çfarë pyetje i bëre? Jo, jo, për mua dihet, jo me Hysaj me kë është thash. Ah, me kë je Hysa? Me cilën skuadër? Ose kë pretendon se mund të kaloj ta fitoj. Po shokët Franca, shokët i ke pas. Me italini ka shokët? Me shokët i ke pas. Një nga videot më të klikuar, ose më të para, në që ka klani, që e kam regjistruar vetë, ka qenë e momenti kur para të buzave në stadiumin e Dortmundit, bas ndeshjes, ishte Strakosha, Donnarumma, dhe nuk e ishte Hysaj, Zaktani, Barella ishte me Aslanin, grupi Interit rrit e veç, ishte Strakosha,
Donnarumma, Hysaj, Zakanji, më kujtonë një tjetër. Di Lorenzo. Ishte pastaj Aslani, Barella, Erdi Bastoni, Erdi Darmiani, u kryuan pra. Di Gjirova të përmë. E Gjirova dhe është bliku 1 milion view, dhe më thonë, ajo është video shumë e bukur, që të regon edhe një loj vlazëri në fund-fundit, kundërshtar në fushën e lojës, mbrapa jemi shokë e miqës. Ka që në finale është shoh Francën. Kjo është normale, po. Që është edhe si grupi shokëve të realisë. Për mu, Franca besoja shumë e fort. Franca, më shlit ka që. Ta Franca në finale. Më farë, a kam të më qëtu? Franca s'ka bëzë. Italia në 2000... Unë jam tifoz me Italia, ka thëmë, po Franca ka ekipin më të mirë. Ta shohim. E kam thëmë, tjetër një tifoz liku, tjetër një rani. Europiani përjetohet gjatë gjithë kohës në vërre televizionit, këtë janë emocionat ishën tjerë zakonshme, por besoj se ajo që kemi përjetuar më Albanin, fush, sidomos, Viole ka përjetuar në fush, ka qenë unike, unë jam rritur me futbolin, unë kam lindur me futbolin, edhe nga familia. Ti mund të vëndsoj edhe Simon Simonin? Jo, unë i gati isha, po aqë sa i ra Simonit isha dhe unë regullë, se nuk do luaj, vetëm diçka që emocionin që kam padu, më thënë, kam përjetuar gola, edhe ku luaj vetë, edhe duke ndjekur skuadat që kemi qënë tifosi e fmi, edhe me përfajsuesen, edhe golin e Alijet me Greqin, edhe golin e Sadikut, unë emocion më të madhë, se të goli i Gjasulës, nuk kam përjetuar një dëntime dhe kam qënë mu tek pjesë e kuljetarë dalin nga fusha, sepse bëhet intervista super flash, që sa më marën, i kap që më fush dhe aty të mbante UEFA-s. Unë shpërtheva i shumë sa që do të UEFA-s u trëmdo, orë ku shkoj, kënë nga shkoj, thash më lini rrallë njërës 2 sekonda, sepse endjeva shumë si gol, endjeva shumë që ishte Klausi, se Klausi është tip që i ndjenë. Moment që shkaktuja autogolin, po më thonë dhe Jurgeni, a ju ërsua, nuk ishte asë në fush, e tha dhe vetë isha në rësirë. Dhe që i doli dhe pikër ishte ati ta realizohet atë gol, edhe për rëndësin që kishtë, nëse minute 95. Ha, ju fikë, gol, i pati gjitha bashkë. Ka qënë për mua goli më emocionua si unë kam përrituar në gjithë jetën time të golave. Të tregojnë një gjithë tjetër me golin e parë. I parë ishte ajë që shpetë nëse kapër. Goli parë në Europian, bëj hyrjen, fillon komenti, topi nga mezi fushës, dhe doja të përshëndesja Glendin që e kisha tek stoli, që të raportonte dhe thoshte zëvëndësime, traniri tha kështu apo ështu. Dhe sa i them, Glend Tafaj do t'jetë prakomtares, po Alban do t'jemi së bashku me çdo lloj dhe në atë moment Di Marco i jep topin Bajramit e kam kap në fragment sekondi, nuk e di, do më thënë se do më kishte ikur. Momenti më kulminant. Ishte shumë shpejt. Kemësuar. Ishte shumë shpejt. Dua një komente dhe ka Viola. Kemësuar. Më dëgjoni pak me historinë nuk do mbyllet emisioni sonte. Viola, nga 3 golat cilin zjedh? I preferuar jot? Bajramin. I Bajramit? Po, ishte emocioni shumë i bukur. Hysaj, të të shfrytëzoj për disa pyetje flesh të shkurt të ratë skuadrës, po do më përgjigjish për gjitha. Pjesa me bezdishme nga grumbullimi, cila është? Orët e tepër të qirim. Të bëj prap lojtarë. Qirim pa bazë, jo, së dim që të bëjmë. Lojtari më gjumash. Kena disa veta, Azlani, Broja, pëse që janë ato që do fitoshin. Lojtarit që imbet hatri më shumë. Noshta Laqi, është një ata që po qeshe pak me ta mund të batë dhe serios për momentin. Lojtari më me shumë batuta, humor psithu e që ka gjiu? Noshta unë janë një ata që... Më seriosi në skuadrë? Berisha. Berisha. Kush është më qefliu në skuadrë? Djemë të ri, Bajrami, Azdani, janë gjithë të tri që janë akoma... Janë akoma beqarë. Janë akoma beqarë. Kush e vuan më shumë humbjen? A i cili reagon të keqë? Të gjithë? Gjithë, besoj s'ka një atë në komentarë që qësë hubim dhe tjeni këzumë. Gjithë. Kush është më jo sociali me grupin? Më pak isho që rueshmi. Të në drejtë një që mund tjenë antishoqal, po ashtirë, se në fund gjithë atë jemi, herët avonë, duhet me formë. Po njërin e kene, a i Glendi e di njërin, po s'ma tha se s'ma tha. Kush është? Jo asocial, jo. Kush është? Nuk ka asocial. Ka, për shumë, Armandu në shikoj që është pak me rrimë, pak me muqin, me mitajn, po nuk përzirë në gjithë, po nuk është asocial, asocial farë, nuk e kush përgjë. Broja, kush rrimë shumë në telefon? Bajrami. Kush i përgjigjet gruas me sekonda? Kur thot Silvino, i ikni të flini, kush rrimë shumë zgjuar? Silvino nuk e ka atë në tipin që kërkon kush është në shefon ose... Po janë ato Strakosha, Laqi dhe Mihaj që rrinë zgjut poshtë aty të recepcione që ishte recepcione, rrishë... Mos Strakosha shoku. Kush e ka më mirë me presidentin? Kush nuk e ka mirë me presidentin? Gjithë mirë e ka në presidentin. Kush merret më shumë e lukun?
Hysaj. Hysaj, duhet të komplimentoj, ja? Super, super look. Jola, super look son të Hysaj. Jo, vërtet me stil ndrysha, se këshim parë një herë. Pastaj ma kalot e mua. Pytje këti, mje prit, loja që luan litë më shumë kohën e lirë. Këna lujt një loj për 15 ditë, 20 ditë, se në kemi aty, sa s'disë i mëshëm e në ma, një mosën zef që atë Ludo King që lujmë, edhe ishim një grupë, une Berisha, Kastrati dhe Kumbo, dhe po lunim shumë shpesht, dhe po filloj Berisha me hupë si shumë. Edhe Kastrati dhe Berisha, dy që gjithmonë, që të jathëm e tani që, gjithmonë ishin vetëmi që nuk e përme është humjen, po ishin ma skandalat dhe asaj lojë dhe. Që që praktikohon i më shumë. Jo, po është lojë mirë, është PlayStation i kove tona, mos të dheshtë. Prit, edhe pyetjen e fundit, kujt i shkruajnë gocat më shumë? Aslani. Aslanit. E në fakt edhe këtu shumë goca që kemi pasur të ftuar, Aslanin kanë zjedhur nga komentarja. Maria, ti pashet dy pytje tjera si pura këtyre, se unë pash u futa... Jemi përëm në limitet e kohës. Jam futur brënda aty edhe ditën që ju përshkonit kështë tikur të ndortmund të hoteli që u grumullua. Dhe kër shkova unë ishte bosh farës, kështë asë njëri, dhe pashet i qëndra shumë e bukur. Edhe kështë e pipong, kështë e bilardo. Kush ishte me mirë për bilardo e para? Po, për bilardo, Ramadani ishte një nërlojtarët e fort, bilardo. Po, ping-pong? Ping-pong Gjasula. Gjasula. Po, PlayStation, se thonë, Nedim Bajrami dhe Jasira Sani ka thonë, Elzi Ysa është njëshi për PlayStation. Unë e kam një loj që luj, po, ka dhe matë smurë se unë në PlayStation. Êshtë e vërtet kjo, po? Po, është e vërtet që luj, akoma. Marinat, Jasiri ka thonë me Nedimin. Po, po, është e vërtet. Dhe shë bilardo që nuk do e kishe pritur kush ishin sidantët. Kush? Ta ulanë bala me brojen. Vërtet? Tek e tek në bilardo, i kam partë të dy vetë, ta ulanë bala me brojen fantastike. Dhe këshu diferencë në gjatësit të dy. Edhe me i natë loja, jo lojë këshu, po me i natë që kush ta fitoj. Vjola, është jash kësaj, por thjesht edhe Albani do atë thoi që duhet të falenderonim edhe kë kishim e vete, sepse përna e palodur ishte për operator, ka ndjekur marshimin mbrapsh një orë që ishte 5 km. Gert Pizzalla, Marko Mersinaj, që ne gjusme në kohës e të është Mario, dhe i nga të monim edhe thoshte e ka Marko. Dhe Igli Zelën. Marko, djallë fantastike, edhe Igli Zelën, të tre, pra se cili nga ne kishtë nga një operator me vete që si të zhëgjë. Ndo njerë dhe i kemi mërzitur se aji stresi që duhet të kap një pat tjetër. Ti një 100%. Ka që kemi mërzitje dhe neve në mërë atorë. Jo, kam një pak najsi, por ta thema për jo? Thuaj, që s'more bluz. Nda i Glendi dhe Albani, ju luta ditë për ditë me gjeni një bluz në ma gjetën. Se, ju ka gjetë bluzën? Bluzë ka marë. Unë asë një bluzë, e da i, e da i, e da i, asë një bluzë dhe mund. Unë asë një bluzë, të betonë. Usë ta asë një bluzë a ke marë, më. Ta Ramadani, kur ta kolli, ta do t'jam një bluzë, jo, të betonë. Dhe në Gjermani. Nga një bluzë i përën të jone, si kam marë me vetë i sot. Po të në japë është një në jepë. E ke akoma? Tullë nuk i kam me vetë. I ke? Do i bi. Po e dumë të Europianit. E di qëfarishtë? Me këllu i shume. Gabim i madhë, okej? Ku ishte kjo për Gjashpiro? Si ku ishte në Gjermania, ati ku ishte ti? Me fanel falso. Shkojmë publicitet. Tani me njëherë do të shkojmë tek komenti një skuadre cila mund cilësoj si surpriza e këti kampionati. Gjeorgjia, skuadra, një ekipi vogël, por me një zemër shumë të madhe. Ndjekim. Hagjia. Kolje nisi me një erbashk me këtë Gjeorgji. A mund të cilësojmë si realiteti më i bukur i këti kampionati? Po, Gjeorgjia është surprize e këti kampionati, po mos arrojmë edhe Slovenia, Slovakia, Rumania. E vërtet. Ishin skuadra që unë personalisht, po edhe tjerët nuk e prisnin që do arrini në këtë pikë. Po të shofësh, pare se fillot e kampionati evropian, kishin vënë listën e vlerave të ekipeve, no? Dhe ishte Shqipëria e para fundit dhe Rumania e fundit. Dhe 5 skuadrat që kanë zënë vëndin e fundit, 5 skuadrat që ishin vënë fundit, përveç Shqipëris janë kualifiku qitë gjitha. Dhe më thënë, skuadrat më, dhe më thënë, gjithë grupi fundit i këtyre skuadrave ka qenë një surprizë. Pasaj, Gjeorgjia ka bërë trajneri, do me thënë, nuk ka pas kohën që ka pas i vinje, sepse është trajneri Gjeorgjis prej 3 vjetësh. Ka arrit në kampionatin evropian nga play-offi që kanë bërë
gjatë National... Me Greqin, po. National League, edhe me finalen kam fitu me Greqin në templet suplementare, në kohën suplementare. Dhe është një skuadër që me gjithmen në gjash shumë, unë për shumë të kushof këtë skuadër, në gjash shumë me Shqiprinë e Debjazit. Sepse janë shumë të... lidhur në mbrojtje dhe provojnë me ato 2-3 element të culmi që kanë. Është një skuadër që gjithë forcën e vetë e ka tek lojtari më simbolik që kanë Kvaratskhelia, por edhe sulmusi qëndrës, do me thënë që një disë tjera është edhe shok skuadre me, një, me Skukën po. Tek Meci. Do me thënë, këto janë ato elementet që krijojnë atë e përsi në sulm. Është me gjithmet për të admiruar, sepse edhe nga kjo skuadrë duhet marim, si me thënë, referim edhe ne si Shqipëri, sepse në krahasim me ta, unë për shembull do bëja një vërejtje. Neve, unë do të dëshiroja që në të ardhmen, mbas një barazim si që bëm me Kroacin, të ishim mërzitur, jo të lumtur. Sepse skuadra jonë, është me gjithmen skuadrë e fort. Lojtarët që ne kemi në skuadrë, ne kemi në përmbajtën e skuadrës tonë, 9 lojtarë Series A, nga La Liga, nga Premier Liga. Dhe do doja që në të armën të kemi ne, Gjorgjia, për shëmull tani në shtator filo Nations League, dhe mund tjetë një derë për të rrë më thjesht për mbotëror. Gvara, çfarë lloj lojtari është ky, saj se ti je një edhe nga afër? Gvara... Vara është një lojtar me shumë kualitet, e kemi pa, unë kam luajtur edhe kundër tij dhe gjithmonë kur luajmë kundër, e kemi një si objektiv që kujdesen me vërtet për atë lojtar se ka një kualitet shumë të madh siç e ka tregu dhe të ndeshje këtu. Dhe besoj po e kërkojnë shumë skuadrat të mëdha. Dhe si sa dhe Sokoli, mendoj se do ishim dhe ne surpriza. Po ja që doli Gjorgjia, Rumania, Slovakia, që po luajnë me vërtet mirë dhe po provojnë që të bëjnë diçka me vetbesim dhe po e tregojnë siç po. Mirë, edhe kukën e kanë më të lehtë, ëh? Marina? Po, po Gjan. Në 10 shtator Gjorgjia vjen luan këtu në Albania. 10 shtator se kanë ndeshjet Nations League. Nations League. Dhe jam i bindur që ne, siç thave Koli, kemi ekip shumë herë më të mirë. Shumë. Jam i bindur që edhe ne po të kishim Portugalin dhe jo Spanjën, sepse Spanja sapi rrugë dhe Spanja mos ishte ai goli do kishim shkuar 0-0 ku i diet ose nëse bëret është nonte atë rastin ku mbrojtja e Spanjës ishte përgjumësh, mund të kishin tentuar diçka. Fati keq, normalisht se po jo se ne nuk e bëjmë dot atë që bëri. Grupi përgjithsisht shumë i vështirë. Grupi ishte absolutisht. Jo. Pra. Unë kam thënë edhe tjera, grupi do ishte vështirë nëse në vendin e Shqipërisë do të ishte Gjermania, do ishte Anglia, do të ishte Franca, që të luante me këto tre do ta kishte prapë shumë vështirë. Prap, grupi i fetë jo vetëm neve. Ne ishim më fat keq në shok. Absolutisht. Por ama nuk është përfituruam. 2-1 me Italinë, 2-2, 1-0 me Spanjën. Pam skuadra që në ndeshjen e parë mori nga 3 gola. Ë, mori 5 Skocia. 5-1, po. Kështu që tani kjo është e vërtetë. Është një lloj merite. Është një lloj merite. Pra ne jemi shumë nuk po gëzohem, jo, po bëj një lloj analize. Gëzuar në një farë mënyrë se nuk po gëzohem. Po jam i bindur, doja të dilja këtu. Unë jam i bindur që në shtator, 10 shtator ne fitojmë me Gjorgjinë. Po, edhe unë nuk e kam ndyshim. E kemi thënë edhe në ndeshjet që kemi bërë në kualifikuese. Shikoj mbrojtjen e Polonisë, shikoj mbrojtjen tonë, Serie A komplet. Shikoj mbrojtjen e Çekisë, shikoj mbrojtjen e Shqipërisë komplet Serie A. Dhe ka një lloj logjike sepse Shqipëria arriti të shkonte edhe në vend të parë. Tani me gjithë respektin, Çekia ka 2 lojtarë që luajnë me West Hamin. Pjesa tjetër janë anonim, nuk i je njerëj. Polonia ka Levën që e kanë Perëndim. Ka një mbrojtës që luan Angli, që nga Specia, Hysa e di, nga Specia shkoj tek Arsenali, se së mbjene mbri tani. Kivjor. Zelinski. E ka dhe Shezdin. Po pjesë. Zelinskin. Shokun e... Koli, e më ndërhyrje kishë në dyshe pak në Albanë. Tani nuk është asë pak kjo... Duke qenë këtu një nga përfajsusit më të mëdhej të kontare shqiptare, unë doja diçka nga kontare jonë, sepse mentaliteti fitues në një farë mënyre duhet ta, si ajo lulja, duhet ta uisësh për ti, do me thënë, neve nuk duhet të knaqemi, unë po them diçka, që thënë, djem tanë shtypi, do me thënë, ne nuk kemi eksperiencë. E si dy se ka lujtë në për stadium më të mëdhejat botës, kundër skuadrën më të fortat botës. E Cidi është një, po të numëroj. Berati, kampion Europë me... Se Strakosha nuk ka lujtë në Champions League. Ne, do me thënë, lëtare tanë lujtë në për stadiumet me 7-8 mijë veta,
kundër në kampionatet më elitare. Do me thënë, nuk mund themi që kemi bluzën me të shkujt me Shqipëria, vërtet që Shqipëria është vend i vogël, por ne kemi një grup lojtarësh shumë të mdhej për vëndin që ne jemi. Se të kesh, ne kena pas fatin, do me thënë jo fatin, luksin, të lenim stol një lojtarë si Kumbulla, e vërtet vite mas një, ose si Smajdi. Do me thënë, janë dy mrojtës të serje sa, ku kena pas në nërë lukë Shqipëria të kishtë dy mrojtës të serje sa, kemi lënë shpi, një që ka bë një më të golla në La Liga, do me thënë, kjo për ne një farë mënyrë është lukë. Apo si ka leshin. Do të shtoja dhe diçka, Silvinjo për mu në gjironet eliminator që shkuam në Evropian, meritoj notën 10, strateg në çdo gjë, në zgjidhjet, vendosjen e lojtarve, në zbulimin e Asanit, kishte notën 10 për mendimin tim. Në Evropian, për mendimin tim, nuk ishte skuadra që nuk kishte këtë eksperiencë, ishte ai vetë. Do me thënë, me një dorë tjetër, me një trajner tjetër, me kualitetin që ne kishim, mund bën edhe mirë. Gjëja që më pëlqeu tek ai është diçka që në asnjë mënyrë nuk e ndryshoi atë idenë atij të lojës. Do me thënë, neve në çdo lloj momenti sulmonim. Në krahasim me Evropianin e 2016-të që morëm 3 pikë, pritëm deri ditën e fundit që do kualifikoheshim apo jo, në këtë rast neve luajtëm me ball hapur kundër skuadrave më të forta të botës. Pse e bëm këtë gjë? Sepse ne kemi cilësi. Edhe ajo që unë dëshiroj që në të ardhmen ne duhet të mfush kur barazojmë 2-2 me Kroacinë, mërzitemi. Edhe për çfarë? Jo dalim edhe të brorasim sikur çau. Jo, shikoj, atë unë kuptoj, sepse pas barazimit 2-2 çunat tan shkuan dhe festonin dhe ata të Kroacisë ishin të mërzitur. Edhe unë e kuptoj këtë. Nuk ka lidhje që ne u gëzuam për pikën. I ndot çdo lloj skuadre që arrit barazojë minutën e fundit që merr pikën. Nuk ka lidhje. Po të ishte e kundërta, ata kishte barazuar neve Kroacia, do gëzoni kroatët dhe ne do ishim të mërzitur. Jam i bindur për këtë, vetëm kështu e shpjegoj atë lloj që ne festonim me tifozët dhe ata ishin të mërzitur. Apo jo? Po thot tjetër që ne po fiqim se zbamë golën e dytë ose të tretën. Po pra. Kjo është e më mërzi për ne. Ne duket sikur festoshim, por nuk ishte thjesht se ndoshta edhe pejt gjasules. Ta kështë e bërë, vishtë me njërë pas nëshë, pas lanit, dy me slanit, kështë i lumëtur pas nëshë. Për autogolin dhe golin, edhe në vjetë e keshë, se mos gëzëm për ta. Po ishtë aslani për 2-0 njërë. Po, ajo, ne po si doshim ditën tjetër e mas të... Po, eksperiencë, unë jam e kolin, nuk është munges eksperiencë e kjo. Kjo është, dhe themi munges fati një, që shancin me aslanin e zhidhe ndeshën 2-0, që shumë e vështirë të bëndet të takëtente më pasaj. Problemi Shqipëris, se mu për shemë, arbitrimi që kanë bërë me ne, nuk ka shkenë hiqë që i drejtë. Nasë një neshe. Ti ke qenë brënda, shef më mjëse në nga jashtë. Edhe në këtë se ne kemi emrë në Shqipëri dhe besoj arbitrat e marën shumë letë këtë punë, sepse ne me Kroacinë, me Manaj, mund kënë 10 falë plus, që do të... Si morëm edhe golin, ishte falë besoj të Manaj. Edhe kjo nuk në animon neve në fushë, sepse mendojnë si ne jemi Shqipëria dhe zdoj apim... Të tregoj edhe diçka që e mora vesh nga burime shumë të afërta, që ndeshën me Kroacinë, trajneri, nështëta për këtë mund këtë merit që e mbajti shumë të izoluar, Kroatët ishin përgatitur që të luan të broja. Pra, informacionet të tyre ishte që luan të broja dhe paka shumë dhe ne u abitëm që pa Manaj, apo jo Glendi. Dhe mbrojtja tyre ka qenë shumë e fiksuar me Manaj, deri sa në pushim, edhe këte e kam të sigur, trajneri ka shkuar dhe i ka thënë, ej, që po bëjmë? Kë po mbrojmë? Pra, gjoja frika për brojën kështë e ikur dhe do të sulmojmë. Dhe faktikisht, filloj pjesa 2 dhe ata filluan për në bërin paka shumë si shë në bërë Italia në të minuta. Ne jemi në fund të kësaj pjesë e Glindi, një fjalë për mbyllëcë, dhe pasaj do të që jemi në pjesën e tretë me kuitësin. Jo, të pjesë e përfajsuës, është vërteta që të thotë Agjia, që në fakt duhet të guzojmë më shumë, është përvoja gjithë shka tjetë, po të kuptojmë gjithë shka që ka dhe diferencë cilësia. Vërtet, lojtarët tonë luajnë Serina, po lojtarët e Spanjës ka një sistem shumë të kolauduar, që mund t'jenë societatit, po është një sistem që është perfekt. Pra, nuk kanë gjithë lojtarët e Real Madridit, por sistemi është perfekt. Tek Italia, aty unë besoj që vuajtëm një moment të ekuilibrimi, qoftë edhe nga ngarkesa psikologjike të fanellës. Sa do këta dim luajnë Serie A, po ne imi rritur duke e para të fanellë, dhe kër e kemi kundër, në shonë një gol, aty pat një moment hutimi. Këna ndodhe dhe në ato 2 minuta me Kroacinë. Nëse nuk do kishma të shpërqëndrim të 2 minutave me Kroacinë, e cilë nuk është një munges përvoje në gjithë segmentin Europian, është një munges përvoje për të administruar momentin e pësimit golit. Kjo është mungesa përvojës, jo mungesa përvojës gjatë gjithë Europianit. Momentin e pësimit golit do të ishim pak më të kujdeshëm për të administruar atë qast. E dini shumë mirë që momentin e pësimit golit është momenti më i vështirë. Aty do të administrosh. Si shiti, ta të bënim në i faul, ti pritë... Po, e thaj që më shiti pas ndeshje s'parë, nuk ishim inteligent, sepse në momentin që pësuam golin e parë me Italin, të vononim të ultim ritmin e lojës duke vonuar lojën. Këtë nuk e bëm. Gjithësi, unë jam me një Europian pozitiv, si do që të shkoj. Pastaj, nëse gjithë një shka negative, gjemë kudo.
Viola, fjallën e fundit pare, jemi komplet në limita. E tha, paka shumë Glendi nuk luaj të mpistët, realisht kanë luaj të shumë pasër dhe kjo ndoshta nga ka penguar disi, sepse nuk vënone, nuk fair play totalisht i lojtarve. Kështu që në moment që kja të eksperiencëve të besimin dhe mund të menagjosh kohën, apo të bësh atë pressing ndaj atyre. Ndaj, mendoj, bilansi për mua ishte pozitiv, sido që të kishte qenë mundësia e fatit apo dhe arbitrimit të paktë me Spanjën, atë foton e brojës si kishte dy mbikuris, edhe nuk po e ndalë një do të sigurisht që ka vazhduar dhe ka marë rrugë të rriteve sociale. Jo! Ajo që vlen për të përmëndur, të kjo komtare, me këta quna, me këtë grup, me këtë trajner, është që kanë rritur stekën aq lartë, sa ne i dëshpërojemi pse na mundi Spanja. Që është... Edhe që urafën... Edhe që na mundi Italia. Edhe që na mundi Italia. Jo, duhet të thosha këtë se... Tani e ka kohën për ta thënë. Jo, Alban, mendo përgjigjen, që ato më japësh mua pranë pas publicitetit. Çfarë ishte ajo Gjermania? Nuk e kuptuam fare, si përfundoi historia? Shkojmë publicitet. Shaqiri i dytë. Hysaj, më zgjidh vetëm një, goli më i bukur për ty deri tani cili është? Shaqiri. Shaqiri. Okej, okay. Që kemi dakord, domethënë me vendin e parë të golit. Mos e trëm kaçin se ju trot zemra tani që pa Shaqirin me ato. Natyrisht e shikoj sfiduese Zvicrën, po s'jemi në këtë, pa tjetër. Tani, do m'ja përshë përgjigje për atë tifozën Gjermane? A, tifozën Gjermane, e para. E para që m'kapi pa përgatitur njërës, isha pa gjumë. Dhe me thonë, mund t'kisha... Sa mund t'kisha pa gjumë? 20, një 20... Pse duhet t'ishte me gjumë? Një 20 orë. Gjendi, pse duhet t'ishte me gjumë? Po, bra. Po, se, jo. Kemi qënë prej uthtimit, po, ishim... Në kapi pa mëndje, Gjendi. Alban, një sekund, se ti... Në kapi pa mëndje. Ja pun kropën vetës. Pse duhet t'ishe pa gjumë, nuk uptoj. Se do t'isha pa gjumë, prej uthtimit, pra. Jo, pse ka rëndësi kjo gjumë. Duke shku në Australi, në Gjermani ke qënë, një orë gjysë është largë. Kush e griti zërin ka shumë? E kishim, e pare që ishe me tranzit. Kishe pa gjumë, e dyta. Pra, ishe pa gjumë. Dhe na befasoj pak, se nuk e prisja, se aty prapa mbras kameramanit Markos, kalonin pa fund tifoz, quna nga Tirona që i njofim, që i kemi parë, e Albano përshëndetje, përshëndesim gjithë. Pa pritur, vjen një bjonde, sepse djathas, atë natë ne u shkëputëm nga Düsseldorf, vetëm për një lidhje të bukur nga Dortmundi, shkuam Düsseldorf, vetëm për një lidhje aty, për ta patur të kjo, dhe aty ishte një lokal tip shumë modern, me të ri, me të reja, kishti dhe ata si duket po vinin, basi kishin pir pak. Sepse ishte 11, mos ka bëj 11. Më falë, Alban, dhe... ti këto lidhjet direkte i bëje për para këti lokalit modern. Jo, me të jo isha spostuar, po vinin, i shikoja njërzit që vinin, i vinin nga djasa. Dhe kjo tipja... Lokali modern ka shumë nën kuptime, se thjesht më thua është një lokal. Ishte shumë modern. I bukur, ishte shumë i bukur se shkova pas. Shkove pas? Më falë, o njërës. Mështoj Gjermania pra tani. Vetëm Alban Gjihani i bën lidhje direkte para një lokali të bukur me muzikë të lartë. Për gjithësit gazetarët që e një cep të qetë që s'ka dhe zhurma. Tani, aty vini shumë njërës dhe kjo më ndalon pak në kratë kameramanit. Edhe po më shikon dhe mingulli sytë. Dhe unë atë moment kam përqendur repertuar dhe i jetë një sytë. Marina, kam një gocë këtu. Të më dukë që gocë. Jo, më falë. Gocën e kishtë aty, ishte një 22 vjetë gocave. Albani kështu po thotë, pëpse i ke bërë follow në Instagram? Urdhëro? Tips, si urdhëro. Të ngeci... Jo, të kuptova. Pëse i ke bërë kësaj zonjës? Pëse i ke bërë zonjës në Instagram follow ti? Unë follow, unë se ti fare si e kishtë e njërështë. Se miku. Jo, miku va përshëndetur se a bërja i Florian Myrta e këshu. Hapu i ti me këte i zonjë, tha, hapu qikëtë. Se i të papën të gëndi, ishte shumë e bukur e pjesa. Po që ajo mu fiksua dhe erdi, edhe që kur kapi mikrofoni me gjithë dorën time, oh, thashun, që ka serioze situata, thash. Po, i vetëme gjithë më geli pengi ishte që, dojë dhe thoja, të lutem, mund të kemi puthje për i teje, se aty në studio kam shumë gjeloz që janë për mua. Më falë ti, ti unë zitove se po të kishin kaluar vetëm 2 sekonda e do të kishte puthur në buzë. Jo. Të garantoj për këtë gjë, ajo t'u afrua për të të puthur, po ti the burri. Tani është e vërteta se më tha Marina, pse mama? Tani aty ishte burri dhe vajza. Burri dhe vajza, thoshe vajza e triste. Mama, burri. Hajde. Dhe unë i thash, mama, hajde të ashtë. Po ishte shumë interesant. Ajo fix më zgjoj nga... Nga kushtë të zgjoj? Më zgjoj nga gjumi, se isha pak të më thënë që... O, gëndje, e të gjonë vetën Albani që afleta për ja? Italianë di thonë, kolë po di fulmine. Po Gjermanët si thonë. E bëjmë një kujtë të shpejtë, si thoni. E bëjmë një. Vazhdojmë, dajmë në dy skuadra, si li gjeni pari, a i do të fitoj. Himni. Më falë, hysaj, që ta... Premi është i falë pushime.
Valule pak. Premiu kush fiton quizin është një palë pushime. Ta themi që Portugalia. Edhe një herë, edhe një herë. Se... Okay, gati. Himni i cilit shtet është ky? Gjorgjia. Portugalia. Jo, jo, jo. Gjorgjia. Jo, nuk e gjeti asnjëri. Jo, Austria. Austria. 0-0 jemi. Okej. Okay. Po të thoshte hysaj. Po të thoshte Genti që nëse e gjeni do fitoni një premium, kupton? Pushime the. Po pra pushime, po pushime, po ku? Është mister. Edi Marina, si fitova unë brëma, apo jo? Ha, si fitova unë. Ti fitove nga Duka, fati jon që të është prapë. Dy byreke dhe një dhall. Me do tre. Shiko Kaçi. Pastaj pyetjen e dytë. Kaçi, unë e pash paketën, është nga data 10 korrik. Më fal 4 korrik deri me 15, po nuk shkon dot se në emision. Edhe nuk e merr dot. Okej. Pyetja e dytë. Lojtari më i gjatë i këtij europiani është, po e ka gjetur, e ka gjetur. E gjeta para kohë. E ka gjetur Glendi 1-0 për skuadrën e Hysaj Glendit. Se me skuadra kemi. Tjerë tani po mos. Sigurisht me skuadrën. Po, hajde mobilizohemi pak. Të dalim pak ne. Ha, jepi një po. Ai e pa, shiko. Nuk ka gjë tjetër se mos e gjeni. Mos e nxirrni përpara se këtu, mos e nxirrni përpara. Pyetja e tretë. Këtë se dieti. Pyetja e tretë. E dia unë. Shqipëria, sa gola ka pësuar në këtë European? 5. Viola e gjeti 2-0 për Violën. 3. Vazhdoj me pyetjen e katërt. 5. Po po. Cili ka shënuar golin e dytë të Shqipërisë në ndeshjen Shqipëri-Island në rezultatin 4-2? Dermaku. Kush? Dermaku. Une. Bravo! Hysaj, 3-0 për Hysaj! Hysaj, po. A kështë në Hysaj? Pyetja e 5. Kush e prezanton stopin? Getja Zenilaj, bravo! Sa herë është zhvilluar në Gjermani faza finale e Europianit? 3. Jo! 3 ka fituar. Jo, sa herë është zhvilluar? Jo. 2 herë, nuk i gjeti asnjëri në 88 dhe 2024. Të tre ka fituar, po nuk e di. 6-ta. U ka qenë 74. Do të gjeni tani lojtarin që mungon në këto foto të kombëtarës. Mitaj. Mitaj, bravo, ku gjeti parë. O e ju e ju ju di çfarë të them. Sa përfunduat 4-0. Gjeni tani ku do i bëni pushimet? Unë dua byreku. Ka një gjë hysaj, mendojnë një dënim tani për çunat edhe për Violën që ta bëjnë. Mendojnë një dënim, ka që? Ka dënime, ja më tikot. Jepi një dënim. Apo, të shkoj një vallë gjent. Para një gentleman. Se pini Gjermani ta. Jena gentleman, nuk jo lollim. Nëse doni, shkoj. Nëse ju ftoj për me ikë pi diçka. Besoj se. Do ikni gjithë me pi me gentin. Paguan genti. Paguan genti. Ju pres të gjithëve ke kafja e klanit për një kafe turke. Ndaj atë birën, se ishte shumë. Falinderit shumë për prezencën tuaj. Ta pyesim pak Elcin, kur kthehet te Lazio? Kur kthehet? Edhe ku do të bësh pushimet Elci se e din si u bolla jo video në aeroport si dola ore. Si dola nga aeroporti që më thonën për me bën një intervistë. Po. Edhe sa dal nga aeroporti unë menjen e kishe vesh me ikte shtëpia për të fëmijët, nuk e kishe hiç menen me bën intervistë as. Edhe sa dal nga aeroporti unë direkt me ikte makina, më dalin 3-4 gazetarë kështu. Intervist. E thëmë unë, po flasim të tukë e, se shkoj, se kam me ikme unë me pushime, dole gjitha fjalla pushime. Po normal të ashtë edhe unë e meritoj pushimet e mija. Pa tjetër. Edhe e thëmë unë, do iku me pushime, e o bëllë kjo si pik, jo po s'do me bëjnë intervista gjana, dhe kjo është problemi që shumë herë flitet para se me kuptu njërin. Që që i thëmë gjithve që duhet për para me fol me njërin, me kuptu kush je, kush është ai që po flet, dhe pastaj duhet jepen opinionet për njerëzit. Pastaj me lasë se nuk e di akoma s'panuis datën e tim menaxherit, po besoj me datën 15 do jem atje në grumbullim dhe unë. Ku do ikësh me pishime? Me pushime? Me pushime do iku. Pishime, do ndali dhe muaj. Nga Spanja. Ora 1 natës, ku do ikësh? Në Spanjë? Nga Spanja, po, nga Spanja do shkoj. Në Spanjë, okay, shumë mirë. Mirë, faleminderit shumë Hysaj për prezencën tënde. Viola, faleminderit. Glendi, faleminderit. Faleminderit Viola, faleminderit Alban. Koli, skuadra jon. Do shihemi nesër mbrëmje. Natën e